shtuatëvës, shikues të regullt të emisionit Studio A. Ky është edicioni fundit për këtë vetë dhe duke qeni tilë, sonte do të gëzojmë, këndojmë e valzojmë pa fund. Si që nesëm me këta yjet këto. Jo bashka se filluam edicionin e sotshëm me performancën e këtyre engjëjve, si që janë fëmijët e korit të shkollës së muzikës në Gjilan, pasi ky emision ka qenë motor i përkrahjes dhe promovimit të gjithë fëmijëve prej ditës së parë. Faleminderit shumë që na zbukuruat sonte këtë edicion. Faleminderit po ashtu edhe dirigjentit Artan Jerliut, i cili na ka shoqëru bashkë me fëmijët sot në skenë. Artoni, përshëndetje! Festa sigurisht sjellin gëzim dhe bëjmë bashkë secilën familje. Sigur na bëjnë të reflektojmë, të shprehim mirënjohje, dashuri e falënderime. Kështu që krejt në fillim, nga thellësia e zemrës, dua të falenderoj secilin prej jush që keni qenë pjesë e rrugtimit tonë gjatë krejt këtij viti. Do t'jetë një mbrëmje gjatë sonte, si thash edhe më herët, kështu që pa humbur fare kohë, në mesin e këtyre yjeve që na zbukuruan sonte mbrëmjen, do sjellim një përmbledhje të fëmijëve që kanë qenë pjesë e studios SA që nga fillimi i këtij emisioni. Edhe që duke shumë bukur në secilin e emision të Ana, të përgëzoj për punën, sigurisht. Faleminderit shumë për ftesën. E kemi mendu një dëshirë? Po. Mendoj një dëshirë? A e mendove? Po. Ti din kështë është? Në këtë. Tregusin. Wow, është dëshira jote atëherë. Suela, mund kanë tregu që ti i din krejt krye qytetat? Po, i di. Kur i kemë su ti? Bobi më ka thëmë. Bobi ti ka mësu krejta? Po. E atë ka pëlqy ti me i mësu? Po. Apo mi të regën mu? Po. Hajde, Kosova? Shqipëria. Po të kuptoj. Sa e vogël je kone? E më 3 vjetë. Vesh 3 vjetë je kone dhe ja ke njës me pikturu? 4 vjetë. 4. Okej, a 3 e 4 tash? 4. 4, okej. Njën 20 do sa e këm kry. Me babin dhe një 30 me shuk të babet. 50 dos ma krejt. A të përqej ma shumë una, Florenti? Rëgë drejt. Florenti. Por në? E dita, një. A ma e mirë ledre a Florenti? Ledre. A Butrinti a Florenti? Butrinti. Aha, a ma i mirë Gjiko a Florenti? Gjiko. O, so bukur. Po t'lo me mendu edhe njerë. A t'pëlqej ma shumë unë a Florenti? Florenti. I pa korruptu shumë. E a i don t'ju shumë shumë momen? Po. So shumë e tën momen? Ma shumë se babin. Por mu ferë këta, ta repera të ri. E vërbi këta që thunë bandita këta sene. Ta nuk jena ta për bandita, ullo. Ferë në Kobova, për këtë i pëpë, dhe që ka pjopa. Qështë ja ke njësë në përmohon me bu freestyle? E shlëshin ato bytën, dhe kejtëra po vaqim, ta një mu ma shlëshin në në dekësha. I ku mujtë 450.000 zonëca të Berlinit. Pëlqejnë t'ja kuloret? Po se pasaj më shkri edhe më gri. Tësa pi të regoni për cilit vendjeni? Për cilit vendjeni ju? E jena në Komolonë. Komolonë, dhjoni? Zemra ime, për vendin tim. A vjena ju dit unë orë të shpia, a vjena i moment unë orë të shpia. Ga qorella, Thank you.
hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Cuckoo, cuckoo, there I am. Chana bone, chana bone, titi. Abre, abre, there I am. Baby, chana bone, chana bone, titi. Princess, baby, Kelly, Kimi, Shantu, Habibi. I take your love, I take your time, and everything is wrong. You make it right, I feel so high. I'll come alright, I need to be free with you tonight. Muy bom press, muy bom press. DJ, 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 yes. Nelem, nelem, crumboma. Mas me era tudo. Param, pam, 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 pam. Param, pam, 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 pam. Cindy vogëj dhinim dushëm bebe ba. Hajde, Ana. Se më rinë ka shumë trisht dushëm bebe ba. Na të vë të e misëm vitin, mës marë zonin se vina e ti mytim. Sumi i zbet, na vina e shpejta bet. Ade, Lina, po dhët e ki di kejti. Tung, faleminderi që e keni ndjekësu Elën. Syri më vërbo Shkundi gjithato, shkundi gjithato Nuk kalo nata vetë mo Tunde më berino E bukurom, shtatë dita syri më vërbo Shkundi gjithato, shkundi gjithato Nuk kalo nata vetë mo Hej, gjingjire moj, gjingjire Gjingjire maritje Gjingjire moj, gjingjire Gjingjire maritje Kam se pda moj, kam se da Kam se da në djarite Kam se pda moj, kam se da Kam se da në djarite Po, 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 de, de, de Veshina me ty të fle Janë na, janë na ne Dhe të des të vëhem dhe Po, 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 de, de, de Veshina me ty të fle Janë na, janë na ne Dhe të des të vëhem dhe Një piku jo moj valu ke prer Moje një piku jo moj valu ke prer Ja se do t'a marrë të ndafin me er Ja se do t'a marrë të ndafin me er Ja nana, ja nane Ja nana më të keqëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keqëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keshëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keshëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keshëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keshëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keshëne Ja nana, ja nane Ja nana më të keshëne Shumë, shumë faleminderit, është kënaqësi me ju pas këtu. Florent, Valon, Lind, Miri, faleminderit shumë që keni me qenë sonte bashkë me neve. Besom një që jam shumë e gëzuar që sonte jemi së bashku.
Kemi mi pas këto gjatë gjithë mbrëmje, sigurisht nuk kam e mungu atmosfera që ushtash krejt në fillim të këti edicioni, por thash po ashtu që ky vit ka qenë me shumë sfida. E disa prej tyre ishin edhe gabimet e gazetarve dhe moderatorve matë mirë mbot, si që janë këta to ATV-s. Në këto momente do të sjellim disa momente që sharake të realizuara po ashtu në këtë form nga montazherët, faktikisht djemt kreativ të montazhës. I shohim. Në këtë vend po hedhen edhe mbetjet e shpezve të cilat e. Si pasoj e prishje së një gypi... Oj, qik! Për të edhe dhe klartë. Lola, halo, lola. Punimet në magistralen prej... Pardonë të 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 të. Ka pranuar që të flasë dhe të të regoj se... Katër lagje në krye qytet kanë mbetur pa ujë të pishëm. Jo valla. Ekipet e... Këtu në shafërsi. Hajde dhe njerë. Kjo është deponia ilegale mbeturinave në fshatin Dobërlug të... Edhe njo. E kam edhe pak, po së më kujtë upret. Kjo është deponia e mbeturinave, kjo është mbet... Pret, edhe njo. Hajde. One eternity later. Hajde, shkojmë. Kjo është deponia ilegale e mbeturinave në... A penoli, pelshona... Jo, së penoli ish. Fanë se pandemia ka ndikua në importin e djerë... Ka pranuar të flasë për të... Edo, të dë... Jo. Mirë po kjo nuk përshfridzohet nga qytetarë. Një gjuqë atje forsht. Qa? 1, 2, 3. Shka po vjur me qatë kodër. Më s'fall. A mu jene me foll? Po me foll. E dhe gjithë të tjerë. Po me foll. Shuj bre ljufton. Shuj bre. Masat anti-Covid të ndërmarë nga qeveria e Kosovës, por e... Po me foll bre! Nice. Në këtë piku fitare kalojnë rreth 30 makina për minut, se cila shkojnë nga Kosova për në Shqipëri. Ndërkaq të njëjtën rrugë... Me gjithë se nuk pranuan të flasin para kamerës dhe të konfirmojnë se... Banor të këti fshati, pra fshatit Uglar të Fushkosovës, konfirmuan se në këtë qendër të... Dërisa nga shtaf... Stafi. I dyshuare me automjetin e ti është njësur vrëllëshëm ndaj... Qështë të gordi e mbrezëm? Kitë zëjk a i kofojet. Zëjk e di që jetu në po. Lidhur me aksionin e djeshëm, televizioni ka provuar të flasë dhe me kryetarin aktual të shtërpë cës. Zdravo po konëshë! Baba Dimri po në vjenë, shumë dhurota po në vjenë! Qa bo? Në konferenës për nëjtë. Shë dorë, shë dorë mësë më vjenë. Janë bërë nga një operator ekonomik. I'm not hearing you very good. Can you speak louder, please? Si dhe si pas disa informatave, edhe e pështila. Arjani. Arjani, o Arjani! Trune, në ka të sperani. A, man, heshtu. Lene këtë pun, lene, s'kanë këtë në veta, s'kanë më kush me biseduar, më kanë me biseduar. Unë të shenit derën, hej, unë më shenit derën. 4 të tjerë rejtar të pyllit, ndërkash 4 të tjerë. Hej, a më më këtë qapë këmë? Për shëndetjen nga unë Alketa për të gjithë shikuesit e studios A. A vdukë në zinëm zinës marë. Dua të turej. Jumë knaq. Oh, knaq, jumë krejt. Hajde të shkon. Filloj si gastronom, kështu punën e parë, kështu punën e parë. E kështë filluar, o dhe njëherë balë, po për ta kuptuar se si ishte rëfimi, rukëtim. Thu ti vokë, sa jam të bobë. Tore biznis familjarë, po flasim
sekundë. 3, 2, 1. Kishte nisur, oh, qysh në fëmijë. Kishte ai në profesionin e ti, e që për neve do t'i rrëfej ato. Që puna e ti e parë ishte një një qajtore e biznis familjar. Bëhet fjallë për zotrin Shaban, is... Oh, pa... Oh my god! Valla, e së këtë jasë me frikë. Kjo shihet edhe në motorat që kanë koleksionuar qysh nga viti. Hiq më pak se 60 vjeqe, por e ka kryuar një biznes, edhe është hiq më pak se 60 vjeqe, 60 dhe në thotë. Të të të. Po shi prej bëmjet, a o në, shihet këto. You are correct. It's fact. Besoj që po e dini për cilin komun jam duke folë. A, jam duke folë. Nga fshati që dikur u përmbys për të krijuar kryliqi, i cili tashmë i furnizon 215.000 banor. Ha? Këtë e në du. 200 në kokën time. Tani jemi në dërës, hajgare. Edhe kam pi uj shumë, andej, si partisa goj dhenave, dhe, u kri. A përshë se më qia pëse kemi ardhur është për të kuptuar historin e emrit ujmer. Se këse... O bre, mama, për që të përmë i ro, i o. Po e përmbyllë viti, vua, që a pas në mëj. Tredet e fundit në mozi. Ma, oh, në mozi, në mozi. Përse ja, Pojmë ne, doja të fajë. Dërsa Maximalia u shënua në Atinë. Unë besoj edhe shpresoj që kena fundit. Këngët më të bukra shqipe në mënyrë të futbolit. Tu, normalisht, normalisht. Hej, qau bomëre! Dhe qinin kuatër. Për një ma! Eset, a ki mundësi për ma në shkru që të kontratë? Po, mëre, a ki kimi? Jo, a ki te. Po, kam që. Unë, këtë punë në manizmët e bëjmatit. Si të ndëruar shikues, po fillojmë me edicionin special për zgjedhjet lokale 2021.
Miru pafsh. Pas tyre momenteve qesharake të gazetarve dhe upsave të tyre, do të kalojmë tani në diçka tjetër, por para se të sjellim materialin e radhës, do doja të bëja disa falënderime për bashkëpunëtorët e këtij edicioni festiv, siç janë Grand Dekori, po ashtu edhe Gardeni, e në ndërkohë do të falenderoj po ashtu edhe sponsorët e emisionit tonë, siç janë Olive, Golden Eagle dhe Uje Spirit of Drini. Do të kalojmë tani në diçka tjetër. Rezën, Bjondinën, Lindritin, Leonardin, Alketën e Medinën i kemi parë ballë në rolin e tyre si gazetar gjatë këtij viti. Kështu që në vazhdim do t'i shohim në disa role të tjera. Jamel. Jamel. Unë e vetë sa provova tepër i mirë. A i interesum për mandarina, molla, dorda? Shumë kisha marrë për vete. Hajde spanaq, spanaq. Hajde mishteri, spanaq. 1400. A ne që 1350. Shtrajt për duket. Hajde punja. Falë që ta ka banu në ndërëm. Ja, me jahë, jo me mish. Ja, be. Po. A ne që ta këtajnë. Djex, pa djex, a ki pa djex. Po, pa djex, pa djex. Qa pas nga qëllu? Hajde mishteri, se shkum, shkum. A ne pite ta din që shdolin. Perfekt. Edhe është lirë, o kur ma lirë se keni posë. Kredet, a shë të kirën? Ndre me? Në një punta kam. Me? Punta. Punta, jo, vëlla. Asë që për një si firë. Nësë sësh në Mercedes, nuk hina në listë ndryme. A putën me bënë ndryme? Po. Jo, vëlla, i këmë thonë. A të këmë thonë që zbojnë ndryme. Në ndryme me punta. Nuk vjenë në konsideratë. Si interesu ma? E ke pos? 50 vjetë ma të vjetër. Sigur të në muzeje paska. Që që këqyri më bre golf. Që ke golfi për bala? Jas, po ma më hushë syne. As që ke golfi ri, ja. Si ke pati mrena, saj mirë është. Qëfar tipi ke? E 220. E 220. Qëfar vite? 2018. Me 2018 shpunën, me Mercedes, taksist. Dhe me thonë... Ska pare... Ski pare... Kërën 2018, Mercedes... Sva ska pare... Po ti nëse den me i bliu në qëtash për ta shes? 1300 e 50. Edhe guma ti ka të dimret? Nuk e duket. Harika ti ka të lëkurës? Jo se ja këna qitë tash dimre i tjera. Dhe me thonë s'pe blenë. Tjeta të pas që përnë atje. Po menën për gëtë që për të mashtraj? Jo, tjore, tjore. Dhe një mashtrimi ti kryso këtu. Pak ma pusht për mashtraj ishen. Për ty 1350. Me e zbritje? Po. Zbritje nëse je marakli i Mercedeset. Vëlla marakli. Apo të pëlqen? Mirë për të kam. Direkta? Mirë për të kam e kam. A je interesu me ble? Vëllaj, për këqyra. Për këqyra? Kërë jam, ma i mire. Si për shëtë tri, si për marrë shumë seriëzësht. Se krejt veç dë vjetër për vina, të thash? Që, tre dëne. A je interesu për 190? S'ke shumë i vjetër, që ta. Po më duket që s'ke sot fati jam e shi që t'kjarë. Po kush dhe që e blenë, është shumë i mirë. Sa janë svejcat? 1 euro. 1 euro, 1 euro kilo. A jo t'bive jo? Që, provoj e vetë. Ekstra ko. Ma t'mirë mo... Ska që shbojnë. Ska që shbojnë. Ajde. 1 euro gjysë. A shë një fejtë e vetë të sejtë, a? Pësë më që më arvejsh, farë. Qa është. Buë. Mjallë. Ku, pa, rushë. Qërë e më në ma shumë tash për hajtë, a këtë të sa për shetë shakë. Hajde rosh, Tomel. Hajde rosh. Hajde më se. Sa është? Njërë e gjysë. Njërë e gjysë. Jamel. Jamel. Unë e vetë sa provova te për i mirë. Që provoj e pak? A për merë?
Çe hatriye me arre dor. Çe hatriye me arre dor roş. Ha? 2 yıl, çe 2 yıl. Çe 2 yıl. Çe merre. Apı merre? Çe hatriye me. Koga şom ya mel. Adon roş. 2 yıl mandan yiyor. Një a 40. Një a 20 met. Rosh të barë dhe adoni? Ne. Së të shite të rushit barë. Por atë të ditë e mërë. Shani me a? Ani apë më ablejnë dhe rosh. Hajde. Një kilë një arroj gjysë. Një kilë një arroj gjysë. Po. Va shumë një. Me të lije. Falënderit shumë. Falënderit për të hangë shumë të shnosh. Hajde të më. Ti në gjesë. Ti ishtë në gjepë. Në gjepë, e qënë gjesë. Kalo shumë mirë, falënderit. Që rosh apë dënë? Jo. Që një kilë mërë? Një arë gjysë. Që një? Për mu, mërë një. Qërë gjysë? Një kilë. Një kilë një arë gjysë. Po. Rosh? Rosh të barë. Rosh të barë? Mune shme provu pak. Jo s'po provu. Shumë i sheshëm. Apo më besën? Që tre knarë më kanë vetë gjina më jetë. E. Mërë kështë kimi ka që. Sa kilë apë të një? E, që eshte? Hop. Apo don ketë gojbën? Jo. Bo. Ajo pruna bëllë bereqet. Mën e kryta. Ta është po shkoj po këshyri. Këtë gjiranë. Këtë gjiranë. Menes, a vëdën rosh? Jo, se ma shetë shrejsh. Jo, me t'lirë. Për ty me t'lirë, me t'njofshëm, sa jo pun papore? A me jam papore? Gjusë kilogrami. Qina... Qina kërë në rëvanet? Qërë, për neve, a? Jo, i shala. Mabre. Palin dhejre, qëmë. Ha? Po s'ke nevoj për vitamin? Po, vala. Sajt. Palin dhejre, qëmë. Kalo që t'lirë, palin dhejre. Kemi pula, kemi gusa, kemi gjithë qka. 100 euro, 500 euro, 300 euro. Se shumë? Po shpimi parësishëm. Okej. Që kjo është 20 euro? E, që është të kërë. 10 euro? Bravo. 30 euro? Pse nuk kam ishteritash? Po po flejnë. Po flejnë? Unë e presë dhe i sa të qohen. Hej, ma lirë dhe ma mirë, nuk keni ku me shkë... Ku shë mësoj? Jëm su mëre vetë. Nuk i kom shtrejt mëre! Hajde pulla! Shoftoft, edhe nuk i kom shqit asni pull. Edhe këtu jëm bo marak që nuk pushitet asni una. Nuk je pulla, thë. Asje me pulla. Asje që i man, asje shërë. Pak ja qëlloj, a? Veç ma të mira së mund është me i pa kërkon, zëtni. Më tutë në më. No. Valla, e së këtë jasë me frikë. Hajde mishteri, spanaq. Ja nisa marrë me spanaq, a? Ja, spanaq jem është maj mirë. Këqyre, këqyre, hajde këqyre. I freskët kështu, a? Gjelioza, bre. Hajde se shkum, shkum! A keni njetë në kilë me ma shqitë mua, jetë? Po mërën? A? Po mërën qështë? A zënë ta qesë në kilë? Qështë jem mishteri? Me ma shqitë unë e thëmë me ma shqitë kjo? Jo. Ja, me ta shqitë unë e temin. Mas majkore. Pa që ta emin me më shqitë ma mua, s'ko pojtë. Ja, me Hoxhën Bajram kome shqitë. E veqë Hoxhën Bajram poshë dhë. Ja dushmordë këto, me na i dhonë pore, ta në ta qesë pa Hoxhën. E, jo, s'ko ashtë. O, molli mirë nuk ngrihet. Po tua? Jo, qëfarti. A po, bro, Gjabajram. Qashtë, Mërë, gra, din me qitë pite, pëse s'po blejnë, spanaq. Që me beta në mishëri. Që kjo, ma e mira? Ta, anë, anë. Po, i kjo, Bajram? Falinderit shumë. Falinderit edhe juve, tongë. Një, ti bërejka me djavë, a mi jetë? Me djavë? Po. Të s'pi merë bërejkat me meshti, po me djavë? Ja, me djavë me meshti.
Ona ja trik dua ka sa ka na. Ne? Pitol. Pitol? Po më ka thënë se do të bëjë. Sa të pitolka? Qëndërume, boft mirë, falënderit. E në rregull. A në zëtë sen? Ok, se gjitha, qështë qire më kje? Qështë ka lajka ka? Unë të riri, është frisë punë. Pa i rana? Pa i rana? Jo, marë pje edhe ka një rana. A veç brejka? Po asë shkojnë bre të poshë të qyshë. Ty jogurt? Ty jogurt. A, ty jogurt. Qëra, për shëtë, ty jogurt. Ne, jogurt e një rana. Qysh me ti, cëllë të kenë me mishë? E patë me mishë a me djallë. Me mishë, apo? Këm foje të në po thëj ka së kam rep. Ua po në tërë e rijëm. Kësot, së ke kështë ka një njëri të orë, të ke shmirë, po që të është po të lëvi. 2 euro. Në këthuj, së kom në këthuj të është në? Së të da. Në 2 euro. Një e gjashtë. Një e gjashtë. Një e gjashtë dhe përshë. Së së përdu mu habit të në furë të huj. Sejti jo. Ha? Profesor, ako me hek. Ta, fillim po e dërzoj uniformen, ku e ku morë. Edhe, ma mjen nga këtari se më furë. Jënë shumë të mira, edhe i kena lirë. Hajta, ma një kilogram. Ja, marë të gjëndë një të veqet më të mira, mësë me qëtë presa. E mirë, super, 2 kilogram. Në vafra? Po. Ja, vafra, kënë. 2.80 këkan. Që? Që dhe kusurin? Faleminderit shumë. O, si do mos një femër për kërshet gjësësi, a? Faleminderit. Hajde, mi e 2 kg molla. Të kuqët atë berlar. Okej. Hajde. Hajde, ta shojmë e ka gjithë molla të mira. Hajde. Hajde, apë. Po besoj që po. Që kështë shqipët. Hajde që me... Me bogër duhet me që. Okej. Pëndëroj. Hajde. Pi marë ma të vogla. Njëm shpia që po të merë ka më i bilë. Sa në ti. A më i me të një mu? Qikën me të zxelë? Dhe më rëndë, mi jërë të qëti që, kapi? Hajde të shumë, ma kemë rinë një euro. Jo, s'ka më rinë, dhe. Hajde oa. Te diju në ndërë. A jeni të interesun për molla, dardha, shega? Jo, bora një një për. Nuk kemi. Me që tapaj, me qelë t'i kërë. E vërtit. Sëllim e qela. Hajde, banane. Sa erdhën. Mi? Ne e Florent Dipom gazetarët, për bashkë me Florentin, ndonë se jo në teren, por në studio. Ka qenë edhe Florenti vazhdimisht pjesë e misionit tonë, ka pas naj munges të rala të këtu pëtë që e kemi arsuetu. Qoftë, ose u konë smut, ose ju ka martu naj shokë. Në asë të tjera jua. Ja, vëtë qëto dy ekstreme e kemi. Ose jemi të dek, ose jemi shumë gëzushëm e smut, mama. Gëzimi tepërt edhe gjendja e keqe. Tepërt, ja, pa mundësëm Florentit me konë. Florent, duke qenë se është fundi vitit, duke qenë se është natë festive, bënu i sinqerta, ma, që është krejtë këtë vetë për ty me Studio Na, fillimisht? Me Studio Na, fillimisht, të më dhonë, prej se kom fillu këtu, ka qenë diçka shumë e bukur, dhe një mundësi për mu për me urrit, kom me ndu që di shumë gjane për... Sa më dështë është të zëtë me urrit, njeri rritë, sa rritët ma shumë? Edhe do centimetra, dika, në disa aspekte. Qështja është që kom me ndu që di shumë për televizionin, po në fakt, masë e marë, masë e kom po prapa kuintave, që ka ndodhë në backstage, që i thojmë atje në Amerikë, është diçka kejtë ndryshe, kom arrit me vlerësu punën e palodhshmet, pashtjershmet, pandashmet, të komplet stafit, gjë që jënë tjerë zakonëshëm regjia. E kom po punën tonë, mas po e punën e spikerit, që është një diçka e pa kuptim prej publiku, dhe më thonë nuk e din ku gjo se që ka ndonë mbrapa, edhe e kom fitu një lej respekti ndryshe për bërje në televizionit, që që ka qenë diçka shumë interesante për mua, dhe falimderi shumë për hapsiren edhe për mundësin edhe publikut, shumë për
kritikat me vend për lavdatat e nevojshme që gjithmonë janë e kanë një vend special të une. Çka ke ndryshe në televizion prej asaj që kishe përfituar dhe kishe menduar më herët? Puna që duhet me u përshtat gjithmonë gjatë elementit të surprizës, të befasisë, domethënë kur nuk është diçka na muj me bë plane gjithmonë, po çka publika nuk e din është se ka shumë improvizime mbrapa. Edhe nuk e kum ditë që duhet çka shumë. Si jemi aktor të prekryer. Absolutisht. Bojn aktor, bojn teatr për një mapë, po na bojn diçka në magji tjetër komplet që skena shqyrë është alas për më kujtohet sa shumë stres ka mbra pa skenave e sa pak delandene qëfar dashnije, qëfar emocioni pasër del gjithmonë në kamerë edhe kjo është fantastike, kjo është për një me magjia e të dojë televizion. Me gjitha të tjeshtë liruse, nëse i bojmë disa krasime prej fillimit dhe tash është një fleren krej tjetër muna me thonë. Absolutisht. Ko atje kimu po prezentus, po ti mu këngtare smrive me bukur. Është se cili i kone jetë sfidat e veta edhe une i kom sfid për me u përshtat ma shumë edhe ja kom vënu vetë një farloj piksunimi që me u bo ma i mirë në televizion, po është pështirë, s'pëdi kam janis, po mundona me vjedhë konstant, me mësu prej matë mirëve, edhe ka daldale, ka i treka të këtu, edhe qashtu. Talon pak televizionin onash, në rafshim personal e profesional, që është mundem me thonë që ke viti 2023? Viti ka qenë shumë interesant, se kur ka fillu pandemija, ka qenë një atmosferë komplet e zëmt, të pak të nënkryjt e une dhe në shpirt e une, ka qenë u do këthuti s'ka me përfundu kur, edhe fillimi i punës këtu në studio ka qenë një lej agimi e ri, një lej piknisi e re, fije shpresë, një fije drite, edhe ka fillu diçka për mirë, dhe më thonë, edhe normalisht që stresi u shtu, ama shëqyrë që kemi arsye për me uqu të nesëmen, edhe kjo ka qenë pjesa profesionale, që normalisht ndërlidhet me pjesën personale, se në momentin kër po kemi diçka me bo, kër po kemi një arsye për me dalë për i shpis, e sidomos kër ajo arsye është me bo muzikë edhe me qenë profesionisti duhur, atëherë për mu është, unë jam shumë i lumëtër në atë aspekt. Më thonë, ty nejat live nuk është që të kanë mungu edhe shumë, se të pak se ne keshi ju në atë periudën ku krejt kanë byllë. Që tash, po, do më thonë, zavënsimi e nejave ka qenë këtu më arë me bu muzikë, edhe kjo është një dhurat për cilë njëm sinqerisht falenderus edhe mirë njës për ato, edhe shuqër një loj mundësie për me qenë para publikut, me qenë para njerëzve, edhe me pa një anë tjetër, se zakonisht ne i bojmë njëtë që ka dhe televizioni edhe muzika i ka disa trikat vetë edhe ne e pak e rejmë publiken, pak e mashtrojmë, pak e ma gjepsim. Ajpa, televizioni është maske, kemi thonë këto. Absolutisht, edhe do me thonë këtu kur kom dalë në televizion me vetëm një gitarë para publikut, jemi shfaqë pak ma ndryshë, ma të zhveshur, pa trika, pa magji, pa kur gjo, vetëm thjesht, muzika, mikrofoni edhe emocioni. Edhe kërësoria Florenti e ka mësë mëzini befasi, e mësë shpesht i befasi zirën qatë emisionit. Absolutisht, gjithmonë, po harëj, po harëj. Do me thonë, kur me të shau në keq, vazhdojmë me muzikën e Florentit, kjo kërësorit. Ajo është pjesa maj mija, ajo është shumë okej, se për muzikë jam këtu, po ka njëherë do kesh kuptimet vogla ku pëndodhin që ajo është pak e së sikleshme. Po nuk po qelet, nuk po ankohet, masin vitiri. Jo, së është punë vitiri, une sinqerisht me të vërtetë me ndoj ato që une duhet me mësua dhe kjo është një mundësi e mirë për mu për me mësua dhe qka do që ndodhë një shansë për mu për me përparu pak në këtë aspekt. Kam pas rastin me ndëgju për mes ekranit, po sigurisht edhe najat kanë qenë të shumë ta, si do mos gjatë sezonit të verës edhe tutja, angazhimet kanë qenë të shumë ta po ashto, a besoj përfundimisht i ljumë tërë që u këthim pak të normalitetit. Shqyrë që kemi një loj mundësie, sa do pak e shkurëtër, qëfar do loj kushtër që ofshin ato që jemi pak e së të kufizum nga policia, nga masat, edhe është shumë e kuptushme, sepse kemi një pandemi, egziston pandemia, edhe po prapë se prapë, një orë gjysë po na mjafton neve, ose nëse nuk na mjafton, po duhet me u mjaftu gjithësësi, po duhet me bodi qka me u knash me atë pak muzik, edhe publika duhet me u mësu gradualisht, edhe po shpresoj që të ta kemi një rikëthim gradual, dhe më thonë me shkua pas hapi, jo me u qelë qysh bënëm pak një gabim dhe vogër, që u qelëm pak si shumë edhe i patëm pak ma shumë raste, po tash po shpresojmë që e kena marrë dorën, gradualisht. Po, në gjatë 2022, sa pritën në një projekt muzikorë, ose diqka konkrete, se diqyshtë të kërëmbujmë këtë muhabet,
është plani për me realizu diçka, po vjen një intervista tjetër dhe unë pyes përfundoj të pyta ko diçka që po don me sjell. Kur më ofers kemi qenë sjelljes së prurjes së gjonave të reja. Shtum ke thonë edhe verës. Po, ama atëherë më kohën 70%, tash jam 89%. Për shkak se... Nuk e kur se ka 100%. Sinqeresht, 100% që është shumë shtirë me arritë. Jam pak se shumë kërkuz ndaj vetës, që kjo është e keqe, që kërkoj shumë për i vetës, e masën e hojnë me qatë hargjë dhe bashkëpunëtorët e mi. E s'po kryet kurrë, gjithmonë një ide e re, një ide e re, hajtë të bojmë që të bojmë ato. Por, për me japë një pikpamje të temën, viti ri zakonisht mund bën shumë melankolik edhe shumë kështu emocional, për shkak se e shoh si një lloj mundësie për fillime të reja. Dhe 2022-ta ka më qenë definitivisht viti i fillimeve të reja. Çka reflektove më shumë ti për si vjet? Në unë e kam një pjesë pak jam skeptik ndaj vetes, edhe pak si qyshtash kërkues, edhe pak si e dënoj vetën pak si shumë edhe shumicën e kohës e kum kalu në ato momente kur unë nuk jam qenë në 100%, që do më thonë, kur jam këtu, kur jam në skenë, kur jam para njerëzve, edhe i kum premtu vetës që 2022-ta nuk kam e qenë qështu, po kam u konë, kam e lypë ma shumë për vetë vetës, kam i dashtë ma shumë vetë vetën, kam i aleju vetës pak me dashtë vetën, se e kum lëndu vetën pak si shumë, edhe që kjo është pjesa. Jej! Me këtë fjallë më ka ishtë bukur, na për e përmjëllëm të bisedë, duke të falenderu, ty ashtë zakonisht shumë që ke qenë pjesë e rukëtimi tonë për gjatë këti viti. Ishte për një me knajësia dhe ndirë me të pasë në gjithë edicion të emisionit studio. Oshtë knajësia ime dhe falenderit shumë për apsirën dhe falenderit për po shpresoj publiku nuk e shkoj nerva këto trillimet e mija që unë i bëj ko pas kore për të kaluar e në time. Ka shumë apsirë, vitin tjetër, na i tregim tjetër, kështu më rrë. Faleminderit shumë. Sigurisht me knacin matë madhe. Na, po kemi me shku pak me marketing, po para se me shku një marketing të marketingu, po du sigurisht me i bo disa falenderime shumë speciale. Po du me falenderu Grande Korin, që studiona e ka bosët me u dok në mnyrën matë mirë të mundshme. Gardenin, Hotel Garden që e ka, ose Garden Kitchen, Open Kitchen që e ka bo këtë dark edhe këtë ushqem fantastik për sonte. Sigurisht një falendrim shumë i veçan shkojnë edhe për Ylka Broden dhe Elionin që është kujdes për grimin edhe për flokët e mia dhe për pudrën e Florentit. Kështu, ka që kërkëm për Florentit. Gjësës edhe sponsorët tonë, si që janë Golden Eagle, Spirit of Drini dhe Laboratori Olev. Shkojme marketing edhe këthejme për me vazhdu këtë edicion festiv, sepse do t'jetë një mbrëmje e gjatë. Do të mësak do t'jemi edhe për shumë minuta bashkë.
ishe ti, si zeza moj si ishe ti, që me një ato naze, më futë moj në zini. Sa të deshti më lalë ka ty, se kish vendje në veç të këti, shaktare më jeti, për këtë vend moj që po fi. Sa të deshti më lalë ka ty, se kish vendje në veç të këti, shaktare më jeti, për këtë vend moj që po fi. Se do ta mësoj, edhe ty rakina, se kur jam i piro më i dure, sta gjitho shtëpina. Se do ta mësoj, edhe ty rakina, se kur jam i piro më i dure, sta gjitho shtëpina. Sa të deshti më i dalë ka ty, se kish vendje në vesh të këti, shkaktare më jeti, për këtë dhe më i që po pi. Sa të deshti më i dalë ka ty, se kish vendje në vesh të këti, shkaktare më jeti, për këtë verë moj që po fi. Të rash pas moj të rash pasë, rrugës kur shkoj në gjinazë. Të rash pas për ti më ike, rrugës pedagogike. Veti thash një ditë dri fjarë, së në ti të dashuroj, jo, qapkën, qapkën e vogëllo. Veti tash një ti tri fjarë, së në ti të dashuroj, jo, jo, qapkën, qapkën e vogëllo. Bulevardi Koqës, ka vajza pa masë, darin e shëtisin, valen e mamasë. Veshin tari qeta, i pin mi qikleta, e i thojnë atjende, ajde të në gjatjeta. Bulevardi Koqës, ka vajza pa masë, darin e shëtisin, valen e mamasë. Veshin tari qeta, i pin mi qikleta, e i thojnë atjende, ajde të në gjatjeta. Qelëshëshia, vajzat të bukura, faqka pa futura. Andej këndej kërkoj në djendë, duan të lozinë, të qeshinë. Kur njën dhe hari qelëshëshia, vajzat të bukura, faqka pa futura. Andej këndej kërkoj në djendë, duan të lozinë, të qeshinë. Faleminderit Floran, faleminderit Valon, lindi mirë, faleminderit shumë për këtë performancë. Tani është koha për të ftuarat në studio. Jam pa diskutim ndër më të komentuarat në skenën shqiptare. Derisa gjithçka që ato bëjnë, tërheq vëmendjen e një audiencë të jashtëzakonshme. Se cila më e suksesshme se tjetra, se cila më e dashur e më e ëmbël se tjetra, por sigurisht se cila me një karakter të veçantë që bën të duken të ndryshme, ani pse janë të së njëjtës familje. E unë kam knasin që sonte ekskluzivisht, pra për herë të parë, në një studio televizive ta kem Shyhrete Behlulin bashkë me tri vajzat, Njomzën, Gresën dhe Ngjëllushën, si dhe nusën më të komentuar në shqiptari, Leartën. Sikur në shtëpinë e juaj. Patjetër. Mirë se na keni juaj. Mirë, mirësi u gjen. Është kënaqësi e jashtëzakonshme t'ju kem të festave në studio.
Gjithashtu edhe për neve, shtim thënë si në shpello në shpen kërëven i ullat, për që për që ta ullat shto. A i gare për bëjë. Për balë, për balë. Për bëjë në e misafirë, këtë për më këshyrë më ullunë, për normal që unë më du të menajt dhe i sa të halë misafirë mas më rapi. Kështu që edhe këtë pas në venë. Falënderit shumë që keni ardhë, dhe duke qenë se kjo është hera e parë që jeni të të gjitha në një studio televizive, të regom në fillimisht qysh ju shkum për gaditjet. Kush u bë para gati e kush u bë nu? Atë folje në fillim. Ajde, jemi më e vogla. Është shumë sfidë për neve kur jena krejt mysafir dikon, se do të me kalu mas pari në përdur të njomzës krejt, edhe zakonisht unë edhe mua mi bëm gati si në fillim edhe Larta, Gresa me njomzën të fundit, njomza si të mës. Në këtë ras, njomza e Gresa, dhe se kanë ka një ankes të vogël. Paj. Njomza që të vënuët, se te ti regulon krejt, mas mërami vetën edhe gjithë jetë mërama, dhe i thojmë pse u vënuve. Prapse, prapse u vënuve. Prapse, prapse u vënuve. Petë me kritika. Njomza, e ndojmë të njëjtën historie doshur, kuptoj plëtsisht. Njëjtë e kom posë edhe unë të gjithë jetën. Krejti kom regulu edhe në fund gjithë fajtoria unë më kom për vënese. Gjithë më prej që jo më vënu. E kush për duket mas bukri, sonë të? Nusja. Nusën e kemë. Nusën e kemë matirën. Definitivisht nusja. Definitivisht nusja. Por kush mund themi që bëhet ma shumë nervoz kur keni ahinge familjare, kur jeni të ubogate, kur jeni të uregullu, ose kujna jaru një disponimin edhe nervat pak ma shumë? Hajde, Gres. Të një pak ma problematike që të sanë, se qësh pak stili ma ndryshe, jo kom qef, këni kom qef me rëziku, këni zdu, e kështu që e shokrejt, Grejt, Nalo, a je okej? A ke nevoj diçka? Jo, shumë mirje, shumë okej. Që të vishë një kime, të ka vishë ajtë të Andrejshë. A ke të ndika njëre të prunja, bujo, ka talë që në regullë është, a ti në në vishë këtu me pas një. A je tip shtu ma temperamente? Vishë për ti, të e din ma mirë, po gjithë mënej që kom drejtë edhe kom arsivje për kërkesat e mija. Gjithë kush është temperamente, me ndonë që gjithë mënë ka drejtë, është interesantë. Për shpëti, temperamente, po, nështëta, ki qafë më dokë mire, ki qafë ta një dvini komente, një diçkoj që kjo është drejtë. Për ndryshe jo, shpejt bom gati, nuk jena kështo dëzërshme, veç ma si e ceket cela prej neve, unë mujtë me thonë për vete. Po tash, kur jeni në festa, për shambull nata e viti 3, kush me qka merë, qysh i ndani punë, qysh organizoheni në shtëpe? E di që mu mundohen me ma letu krejtë. Po unë apet... Po unë apet me ta letu tash. Jo, apet unë së në ratë ona. Edhe pse këto krejtë, unë prapë se prapë kam qef mu për zika pak. Jo ti që to, jo ti bënë edhe që thajnë ashtë shumë mirë, to e bënë, thëma, jetë e bënë që atë. Që t'ja dhe që to, po ka dalë brësit t'u e që i t'kesh, adi në shkjo. Ta jo, mam që, dhe me thonë, gjdo nanë nuk një e ratë, pa mërë parasysh që ka do kovë, kujtonë që nuk din mi bo, ata faktikisht i bojnë ma mirë se na. Kështu që unë në sunëra atona, për ndryshe, këto i bojnë krejtë. Ja keni letësu punë, ta, Lartë. A ju në letësu punë pas i artë edhe ma shumë, a ka qenë që ashtu njëjtë, diqysh? Në që ke ka për ritmin. Qysh ka qenë veç u duk gjithmonë që është letë, se te këdo në prejsë që ko marë, prejsë ju marë, tu gjithë që ka qenë shumë e thjeshtë, për që ka do e kom dimen, për gjithë që ka të vajzave të mamit dihet. Që që edhe mu gjithë që ka ma letësojnë, ose një musafer kur vjenë, ose një diqka, këtu më dihmojnë, do me thoni bojmë krejtë bashkë, që për ato është shumë për parësi. Unë e thomë, si cila qëtë sheqer prej gojës kur fletë, edhe mu i me paramendu që shjeni edhe në shpesë, më karom ju taku edhe pas kamerave. Po kush mundem me thonë që është hareja shpisë, kush e mbonë atmosferën e njomza? Gresa. Do me thonë Gresa pas ka arsye edhe me uqorë ka njerë. Gresa si natyrë do këtë prej largë pak ma nervëz edhe pak ma e fështirë, po e ka një natyrë super fani me nejtë me to, shumë. Nështë adhe e din që na një shumë mirë se cilin karakter, edhe din me një fjallë, me nashti me ke shumë, kështu që sa artë bone e jetë. Din qysh mu me më disponu, din në engjën, din le artë, din mamin, do me të prejtë e ka. Andot kështu një mëzë dhe më punë, edhe më punë? Edhe në punë e keni këtë raportin, me marë obligimin me disponu ajo. Adelin, ka raste që ta në ditën besos kemi kuheq as me diskutu. 90% raste vjen shumë e disponume, 10%. Qa 10%? Shumë e disponume. Në një mësit e në rrugë. 10% shumë. Nuk oke. Gresë, dërisa, ka meta shkë epiteti që e mbonë disponimin e shpisë.
sa mund të themi që nina dhe një farë obligimi, dashmë me disponu në cilin rrallë. Për shambull, ka raste, kur na jemi mbledhë dhe dhone veshtjesht jem të bo diçka tjetër, e qa kimoj, kur gjo më iskëm, po hajte bo diçka qa me bohoj, hajte shte na me kesh, a vete, dhe me thonë, gjithë është ajo ideja, po normal. Jënë sajnë e ka një shumë spontane, jënë shumë të momentet edhe kur ja vdi se cëllës paka shumë tripa që shikan, ta një fjale di ku e kanë, e kështu që është një parë obligimi, e vërtit. Po, faktikisht edhe ti e vetëmja që dalon paka shumë prej njumëzës edhe ingjit, prej aeroplanit e dim që këto dyja jënë vojzat e zonjës shyhrete. Nështë ti ka kënë gjokë shtu? Une, do me thonë, brenda dhe një jashtë, si babi jënë komplet. Dikush o dosht... Këtu po do me fondi që ka zonjë shyhrete. O dosht me dojnë, dikush si babi, zonë kërë mamit me për një gjokë. Krikë popje. Komplet. Dhe për tam ka njerë... O, zot, që shi gajte lullit, që shto. He, mërë, zot, ish halla dhe na faka në kisit lullit. Qëtësysh, ma. E për bjën pak më një vdu për veti. E meritan, në me thonë, e meriton plëtsisht. Por, duke qenë se është fest, sigurisht do të mundohemi që s'flasim veç për momentet mira, për momente gzime. Që që do doja ndështa një kujtim ma të bukrin që e këni pas gjatë këti viti, ndo një ndodhi diçka që e kishë të vequ, që ju ka bo me undi mirë, e që ndijeni një farfur me krenar që për e mbëll një vitin me një nxarjet të tilë. Hajde Gresa, se të pash që te kjetu me ndu kështu e para. Po, kisha me cik, nështa dy vjetë po bohën që kur ma shumë bashkë më kema najtë edhe u konë te për knaqësie madhe, të fillu në për datat rëndësishme, ditlindje, që ka do që kemi pas, nështa pandemija pak e ka bo edhe këtë situatë, kështu që ka pas momente shumë që jena konë gjatë gjithë kohës bashkë, përveç verës normal që kemi pas ma te për angazhime, po për një me, kur t'ja njësë më këthy ajo koha që shukon, zdi që ka me na odo këse, na mësu ka gja më konë, bashkë një me tjetërin, kështu që unë qëta kësha me... Jemi shnoshe mirë krejt, edhe Martina se ka shtetit. Po, pa tjetër... Martina ka qenë risia këti viti, po u konë fillim dë vitit për që ata nuk na... Nuk e pas na menu që ajo konë pjesa ma e bukur fakt. Realisht për juve të tjera ve lartë, po besoj edhe për ty pa fund... Lindja Martinës edhe normal, fakti që e gëzojmë shëndetin të gjithë, ajo është normal primare. Po, këtë vete është, të më thonë, Martina, lindja sa e ka shënu për mu këtë vete? Sa mund themi që të ndroj jetën tash ardhja e Martinës në jetë, sigurisht nane një fëmije, angazhimi për kushtimi maksimalën ta, si zëndodhë gjithmonë të kënëna që bëhen për herë të parë me fëmi, po sa ndryshoj mandej kujdesin dhe i vajzës? Po, në vetë se e këmë pas djallin, kështu që ardhja e vajzës vetë se nga ka kompletu, edhe nga ka përmbush gjithve si familje, nga ka shtu një farë gëzimi, një farë... Po, thonë që kur nuk është si kur në fëmine parë, se në fëmine parë edhe në komu që hë, shoko ku, ko ku, ku, nalu, nalu, o ruje, ruje, ndërsa fëmija i ditë në rritët vetë. Po, tash në gjdo gjo isha ma relaksume për gjithë shka, ndje isha ma qetë, nuk është që e kisha për shumë latë stresin se në lindjet matinet, mas lindjes ti që e kisha një farë në ngarkesë kështo, apo bëj kështo mirë, të e pytë gjithë mamin për këshila ose nanën, po këto vetë se e disha se qka po bëj, kështo që gjithë qka ka qenë ma e letë. Zunja Shuret? Po, nonave treja, kur t'ishen do reagime, do këtë shumë që shara, këse t'ja to i ke kalu edhe së një thu që i hajtë brës se kjo kur gjës është, do me thonë janë shumë normale, po e kuptoj si gjdo nane e re, i ka ato. Ma ndej që tha ti edhe me fmine dyte, trete në... Hajtë së rritën vetë, kështu pak të në kom dëgju. Po, qashtu është, kështu që jemi mundu, mi thonë që shumë normale, po pa e përjetu vetë se cila nane është e ku. Në betët vajza, ndoshta data mu e shënuar për këtë vetë edhe për ty? S'kemi tjetër, për momentin që ajo është ma që e vlenë me cikë, edhe presim, ishalla, presim gëzime ma shumë këtë vitin tjetër që t'vjen. Gëzim po ashtu jeni aktivizuin që, ja keni njës më këthy normalitetit paka shumë gjatë t'i vite. Po, Adelin, po kisha me thonë që ma e regullës në shtasi vitin e kalum ka qenë veç sezona e verës, që ishim plirum prej masave, u rikëthy në hengjët, nejat, se përndryshe këto mujë tjerë nuk është që aktiviteti ka qenë shumë i plot në shta si zakonisht. Po, juve të dyave, a ju kishë marrë mallit për këto intensitetin e punës, e dinamikës? Në që na kishë marrë mallit, po i kishim harru kongët, e darsat e para, o zlati ma. Edhe mami e ka një sen që për shumë kur të shetë që jemi një situatë
sikletshme, veç ta bën halo ma shumë qesharoke, nuk është të ndihmon e kalu. Edhe kur më duket që për shembull nuk jam të di tekste, veç ma veke, kishë një afute që të... Po ato detaje janë që a dini dishën veqër në mami, nuk është që vreshtë, po ndonë dhonë. Shumë shkiru kërë. Ja futi që të veqajtë. Që shumë kapëshet të në ato momente? Jo, në ato momente jemi ko një rast në ka ndodhë në Gjermani për 8 Mars. Ka të herë ke pandemija, veç sa filloj. Edhe kemi... Mars u konë, po që të patëm një duet në atë tri, do me thonë që e patëm për fundit, edhe muru me kënu në Engji, edhe për një men, pe i grave, shumë gra ka pas, jë dhishin me dojnë foto, e ka njerë edhe të hutojnë. Edhe e habiti tekstin... E habite të tekstin? Unë e habita tekstin. Edhe di që është ideja, di që për ndërbrejma. Unë më nëjshë amu majtë shumë serioze, që mës me kesh, mës me shti këto me kesh, se kesh të knu. Kje për veti Zoja e kryti strofon, kërë ja këmë njësër me knu, am pe qa bona. Unë ja njësa me kesh, nuk mëjshë, adhe ketë gratë, ja njësë me kesh me mu. Se keshën që sharoke, ti që ishë po ndodhin këto zene. Me gjitha tje një këty tashmas, po besoj që ju ndodhë me arru këtik, se ti shola nuk ju ndodhë. Jo, ndodhë, valoja, dini nga i herë ndodhë, tu knu 100 milion herë që atë kong e ki knu. Banë me Janis shko në orkestra, prisin me Janis, të hupë. Oshtë moment që të hupë tekstit. Si kur mu më hupin emrat, është e pabesushme, do me thona. Mirin a ka ardhë për herën e parë në orkester të sëtë, edhe që vetë herë, jam të e vetë, sa herë, po fillojmë qyshe patë emrin. Do me thonë, njeri që veç i hupin emrat, nuk e di që kam dodhë, kështë dhe e kuptoj shumë mirë ta që hupin në moment. Duke qenë të muzika, duke qenë të atmosfera, Engji apo na bën atmosfere para, edhe po vazhdojmë, në ndërku na po shërbjeme me ushim, edhe mandej po vazhdojmë me atmosferën tone. Pa tjetër. Qa po të me naknu? Peknoj një kong, mura kitarën, është një kong shumë e dashtun për mu, edhe besoj që përna shkën me qëtë ambjent, ju të hongër, të pi, me shkën shiu. Hajde, po ndëgjoj me knasin matë madhe. Shokën dhe nisa këngën time, tapim dhe nga një gotë për shokët dhe shoqërinë. Mora kitarën shokën dhe nisa këngën time, tapim dhe nga një gotë për shokët dhe shoqërinë. Se vitet ikin tutje dhe ikin një nga një, se vajzat bëhen zonja, rinia moj nuk vjen më. Se vitet ikin tutje dhe ikin një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen. Ikin tutje dhe ikin një nga një, se vajzat bëhem plaka, rinia moj nuk vjen më. Bravo Bendi, falinderit. Bravo, Bendi. Engji, falinderit shumë. Falinderit. Janisi, kështu kjo atmosfera tamë me festës, me muzikë nga Engji, po s'pondalim, s'pëllargojmë heqë prej muzikës. Sepse e kom një pytje për juve, vajza. Hajde. Po s'nusës në këtë rast. Tregom një cila kong e mamit ju pëlqenë mas shumë të. Edhe keni me këndu në mënyrën e ju i qatë kong, mandej. Okej. Qysh ka shumë kankë mami që nga pëlqenjë, se mami ka kankë të natyrave të ndryshme. O, ta shtyte në ngoni ma për qefi.
Për shembull, unë këngën e nonës që e ka realizuar, domethënë është shumë interesant që e ngoj me tepër qef, edhe sa art e ngoj emocionona. Është shumë e çuditshme. Shumë e vërtetë është. Mami ka shumë këngë të tilla që tepër të emocionojnë. Po ti, pse? Unë kisha më thonë është avashësisht në çfarë gjendje emocionale jam? Çfarë gjendje emocionale je për momentin, Anxi? Super të mirë. Po mua dhe cila është vërtetë shumë e bukur. Ashtu është po bën krejt. Ne është më bose po, çaj është shumë e mirë. Kjo është këngë mami që është për momentin, kështu nëse e pyet për gjendjen emocionale, ta jep këngë shumë pozitive dhe ta jep një energji tepër të mirë, kështu që ka shumë këngë të ndryshme të mami që tash di çellën e tek. Njoms? Se keni me këndu, ka pak mënyrën e juj. Ama si se ti pëlqenë ma shumë balada, atë njëmës. Po shumë. Adin se është interesant dhe ju pa juve të dyave. Zonja Shuret, ka dojnë veç këto dyja mësë mu marrë me muzikë? Kanë shumë vesh më fakt për muzikë, ekstrem. Kanë vesh Adelin, po, s'do të thotë me knu krejtë. Dhe me bo me knu krejtë, ku me di qa ishë bo. Qa ishë bo me knu krejtë? Që bo prej shpis, na tri bol janë, Learta dhe unë e në gjë bol, jena. Prej shpis tonë bo. Juve të dyave si ju ka tërhe kur muzika? Si ju ka bo përshtypje asë një anë? Jo, na ka bo te për përshtypje, se na e në rinë. Për me qenë një se skenës. Jo, za ka Nuk dina me knu, se ju që t'na pëlqenë. Hajde të shokë, Krisë, që shkënante. Që është me bërë, shumë vyna, valën, lënë, po vyni me shpak. Ses, hajde, jepi. Ardë momenti mi të regu që shkënohët, Adelina. Hajde, apo e shion skinën me këtë rast, apo rinë qëto? Jo, qëto, se nësë po të prohët, edhe me knu mirë, edhe me dalë atë. Edhe me ditë ko angën, kër e knu e jënë, ka me të hupë. Shnosh me kon se bohën krejt, nuk atë njeri pa një dërt. Shnosh me kon se bohën krejt. Adelin! A për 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 Në sa? Shumë për. Be. Be? Be. Je tu e kolë zamër me vjallë tjera. Shumë rëma nalë duhet. A është mirë? Okej, anë, s'ka problem. Kurse kom një të knu. Kurse kom një të knu. A që është nga të regon që të rast? A me vazhdu njëta, po? Shnosh me konë se bohën kejt. Shnosh me konë se bohën krej, o nuk ka njeri pa një dërd. Hajde të kre njomza, vazhdojnë të njomza. Ane, une e provova, shtu që... Bravo, na gjithala. Sho falem deret. Oja, Adelinu s'po ditë me në kongë për gjithë mamit. Hajde qëto, abë, atë me qenë edhe të tjo. Hajde edhe. Shne një tjetër. Hajde nusër e ja jema, adjen maljet. Hajde, po. Hajde nusërja jeme, ka me dashë në të përme, ka një zoti ku me të fru, në nërë shumë pas ka uru. Hajde nusërja jeme, ka me dashë në të përme, ka një zoti ku me të fru, në nërë shumë pas ka uru. Zonja Shuret, a i ndëgjën këto dy, a shpesh ku këndu? Kur si kom një. Seriozisht ta? Pasha zotin, jo asë grejsen, asë një umësën. Me e në gjënë keshë, se unë e ka njëherë kënojnë ato atamën, ta shë të cëllik nojna. Edhe kja është ungu. Hajtë se s'hajtë në knoqa. Në këtë rrasë e në gjëshë në shmekon se bojnë grejtë. Po, shmekon se bojnë grejtë. A ko ndë një moment, si kur këtë ashtë të the kur si kom një tuknu, që keni të regu gjërat njëra tjetërës edhe keni qitë në siklet njëra tjetërën? Siklet, jo me qitë, se ato janë gjana që kanë ndodhë dhe nuk i harrojmë, se janë pak të mira për me kesh. Do më thonë, se her i kujtoj ato momente, më kujtojnë, se cila ka edhe Gresa, edhe Engji, veç kam ju kalëzu, ndodhit, që ka ju ka ndodhë, ato mujnë me kalëzu vetë. As për Engji nuk jem konë prezent aty, as për Gresën, kur kanë pas dhe momente matë vogla, kur jenë konë, po që... Ato mujnë me kalëzu Gresa, mundet me kalëzu për Engjin, se e në konë të dy atë bashkë, njëna për tjetërën. Okej. Të nona, kur jeni konë. Në këtë rast, mami ju qite, po vjen shumë keqë. Ani, ani. Adelin,
atë periudhë që po fol mami është shumë shumë oti. Edhe kemi qenë kushtet jashtëzakonshme. Pse? Na kemi nejtë shumë të dojtë, edhe rrim, po sidomos kur na kur ma të vukë, normal, në pushim të verës, shkoj shim të dojtë me nejtë, edhe bashkë me gjyshin, me gjyshen edhe me krej tjertë, shkoj shim të stanët, naltë, në bjeshkë. Edhe atër nuk ka pas vila ose ndërtime shumë të avancume, kanë qenë stanët që i kanë maru që shkanë mujtë. Edhe okej. Merdhë dita mullo, one. Edhe Gresa... Se me dhe si ma loqë të të të... Si që ke pas të këtë rrë? Nuk e di së më kujtohë. Dash me nxe ujtë me zjarëmë, se s'ka pas qështë të kushtë të kushtë të kënë kënë para. Dollëm nejse mullo, edhe tha Gresa, tha non, tha unë tha peloj ingjën. Gresa ma e madhe. Ajo, ane, loje pra ti. Edhe Gresa po mlonë, edhe më ka kopë. Ta shone qëllë edhe t'irshas në hifa. Kësa i ka rapi dore njëherë, nona të i bërtit mëj e erdzove që i kërë. Jo, gëtash, edhe erdë nona, gjyshja shpëtimtarja. Kup shka i bone qikës, a je normal që është rëshit të qika osa ka tu në hifa, i djek trupe, hajde me nonën, a je me mu bashkë me mu në hifa. A petë, unë do me thonë dyherë dhe këm pas ke trupin e reshtë prej hithave, o zëtë. Kjo është një ndodhi që shumë shpeshe e kujtojme dhe te për na keshët, si do mësë edhe me nonën. Kumës me keshë e adenimin. Po ju në konë që asë i kumës me keshë. Kumës me keshë në ato momente, besi që s'kanë keshë asë njëni, po kumës me keshë. Jo, dhe që aty kanë keshë, pagojnë këto. Si datë ju në gresë histori tjera që ju kanë ndodhë qoftë të dojtë, ose ku do tjetër? Ja, do na me të regu që të qështë, edhe one historin tam, është njëta ko, edhe i njëti ven, ishim që mami që shkeshë sukona aty edhe vesh prej storja, pakë të kështë. Jena kona dhe zakonisht ushqimet jenë ko shumë tjeshta, djathë, kresesht, najtë koqëmsht. Do me thonë krejta ato sene që a i bëjke gjyshja edhe një dit e bënëm, të dojtë i thojnë tavë, ka patate, perimet të ndryshme edhe mesh. Edhe, që adit, do me thoni, ishim shumë ashto, këna me pasët, abiten. Edhe ati Adilin t'i përun të ishim, shumë të ndërprej, anështë adhe ujë dhe ojri. Adin veç buk me sheqerë, na u knaqshim të ungrë, dhe nësop ishim unë, nësop këshin qef me ungrë. Nësop jena konë unë, shumë e vërtit. Edhe bënëm na ato, dhe krejt dishur si t'u prit më bo shqime, gati edhe sene, edhe nona, që jeni unë tu, që shumë shpejt bohët, abdina dishur si t'u ashto, dhe pe qilë nona atë shporetin me ase edhe une, oj nona atë një maj, abdina, nëjtë që pe kopi une. Ma shpejt që pe mba une. Ane, abdina, nëjtë e kopi të dhejnë, dhe kërejt ato. Ketën të tuk? Ketën të tuk, Adelin, ta është i kur gjë që ishtë dherë, po që a mi bu tona atë bërtima që i hongra, që sojnë atë prit me hongrë. Kushtrimi u bënë të e një. Kushtrimi në te paru bënë nërmët. Që është e ke kështu s'ke, kujdeshme, qa u bu. Edhe adin kur mi qa u bu, mërë mërëshim lukë, edhe adin pak për mi qa si shri, qa ka me e mli. No, në hajt, hajt, së s'pa gajde, kështë e kështë e kështë. Ma kujtut një rast të njashëm, isha të dojtë edhe kisha pasaru brushën e dhëmëve. Dhe i kam gru në dojtë, sa to e kemi si gjyshet shpis, se është martu shumë herët, kur mami e fmit e tjerë kanë qëndri. Edhe ja bëj, ni, a va keni naj brush pa përdorë? Po hajt, ta që ka jam se krejt pashtjena. Ma kujtu të rastin e gjyshës, hajme se se nuk është. Njomza, ndo një rast ty, që të ka ndodhë? Po, ka ndodhë shumë rastit arsëpëdimeve që unë e një diçka mama, apo të kujtohët? Unë për Njomzën, nuk e di, veq e majnë me një e vogël kur ka lindë. Erdhë kjo edhe fëmija i parë, na benzi pritë shumë e po. Edhe po vjenë kjo, kanë shku me marë, e pruni nuk e ardhë vetë, a se di që shkeve që dullëm natë e dira me pritë krejtë. Edhe kjo ka ardhë, edhe tu krejtë po dothën, une këm dalë të dira, edhe këpë ma jep një qantë, mu, si koferë, e mora unë atë qantë. Edhe po hinë njëmëza e fmitë e mi e krejtë, ta më njëmëzë, me qika ku a beba, se se efte ardhë në njëve, për qiken e kësaj. Tha, qika, më i tha ta dhash, ju më i thash musë më dha qik,
jo tha ta dhash, tash jo më se kam, më ta çato në dorë që e pate, tash ato ku mështin shpajz. Ani ju kthy me një farë kështu, e pse ke marr çikën, pa më ta dhash çikën më të. Sa u shpajz e kolon. Adelin, këto maksikoza të tash, për një me po janë pak ma, ma se di tjetër modern. Ati ju kom kështu, si koferë do, ke vetë dy dorëza i ka pas, edhe tash më varësisht, nëse u konë fëmija të fjetë, e kanë mlu, ajo do ke si koferë. E te getë, unë e thash sigurisht tesha të çikës i ko, e mora dhe tek puca të shpajze, lash, edhe po presë në këshyrë qikë. Për mine, ta qikën ta dha shpita, po ku e le, ta shju. O, mira, unë, ta shta që aty qikën e ki qita, ta po qaja për qiko, për beba. Qajo, po. Një mësa ke qenë ka qëllë me fëmiju në para? Së po di, se Adelina është ta mund ka ra dhe më marrë dhe me engjin, me lumen, edhe se e pregadit. Realisht po, fëmiju i parë është sikur me konë prind për fëmit që vinë pas. Po, edhe nuk e di, nuk jam a si nane shumë që... Pes visë, nuk jam. Prek, jo, jo, jo. Dhe ka gjumin e jo, po kanë jo, se ka nana të reja që s'lona s'mi puth fëmit, adi tjertë familjarë, se adi ju dhimet e jo në ashta ftyrën e vogël e dëbute, krejt, po... Jo, një mëza nuk e ka pas që atë... Një. Hajtë, e ka marrë diko shumë, përshamë, mëlla qikat, ja kanë... Vesha, e ka nga si pak ma ndrymëshe. Po si po thot kjo sigurisht, o mësu me këta, me engjin, me lumin, si do mos lumi i vogël, djali ma i vogli, e Larta ka pas pak ma ndrymëshe, se kjo, kore ka, djali kore ka lindë, s'ka pas mitë vogël, do me thonë, adi me pas në përdor, edhe ka përjetu pak ma ndrymëshe. Kur jemi tek Larta, realisht raporti ju e dim që ka qenë dërë më të komentuarit në iherë, unë e thash nusja ma e komentu me në Shqiptari ka qenë Larta për fundimisht. Për këtë jemi pas në ko, takimin e parë me njëra tjetërën, a e mbo një mëndë? Takimin e parë, unë Lartën e kom njoftë edhe para se mu njoftu me kushtrimin. Po ta është fizikisht, kur e ta ku njëna tjetërën, a e një njoftë edhe për pare? Po, se nanën e Lartës, dritën, unë e kom shoqe, kom njoftë edhe maherët, kom kënu ndarësëm kur e ka martu vla, unë, kur e ka pas ditë lindjen, babi, kësa i habibi, kom kënu, do me thonë që nuk jemi kontë pa njoftën, mirë po jo për që ka me pasu në nuse Lartën, e kom pa të njomëza, por rritë pak ma shumë, se ndarësëm o kon ma e vogël. Edhe kërë e pashtë e një omë, sa kjo erdhë mi në gjyros flokët, ndokët. Po, edhe po bëjmë o abet me to, dhe kjo me mua, unë si qika e dritës. Jo në atë kuptimin asë njëherë që... Nuk të shkoj kur men për kushtrimin, a? Jo, pasha zotin, së më ka shku menja. Mandej, kërë imi ta ku kështu, mësi unë joftu me kushtrimin, të ne e ka ardhë marrë ma shumë, se herave tjera. Po, është normal, janë emocionet. Qysh ka qenë për ty Larë, duke e pasju një rapër, duke u njohur për mes nanës me njëra tjetërën, ma ndej mi të regu që ka dalë se përshkojmë drejt një zyrtarizimi pak matë madhë. Me qikat, për shambull, sështë që kom pasë dhe na i farë sikleti, edhe masi që kemi fillu lidhjen me kushtrimin, se vetë se kemi pasë rapërt me to, sa herë kom qenu në kliente, e hershme e një omëzës, kështu që i kom pastu vetës si shoqe, edhe kujtoj gjithmonë fjallë a parë e Gresës, kër jemi taku, do me thonë kështu zërtareshtë, masi që kemi fillu lidhen me kushtrimin, ka thonë, këqyre, musëm këqyre mu si kunatë, mu më ki shoqe, edhe na kam beta jo. Edhe gjithashtu edhe me mamin, une, edhe pse e kom një, po normal, takimi i parë, mas lidhjes tonë. Në fillim, ndoshta kam qenë pak në siklet, po mami, si që din krejt, është aq e qiltër, aq e dashur, aq të afron, kështu që mama ka hika ta shumë shpejt, edhe për fatë dhe tash gëzojmë një raport shumë, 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 shumë të mirë. A mujtë me rujt raportin të mamë si shoqe me qikat? Gjeth. Nuk ndryshoj gjatë rrugës? Veç ka shku të bu maj mirë. Veç edhe maj mirë. Unë e motra nuk kam kështu që këto. Për gjithë shka që akom i drejtona qikave, njëmë zës Gresës e njët, kështu që i kam për gjithë shka. Realisht jam bësi motra për fundimesht, po qësh i referojnë, qësh e thërë njëna tjetërën? Gresa me Lartën shpeste. Në me Lartën e kom Loqke. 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 Edhe me mu Loqke. Loqke. Nuk është të thirëm seriosisht shumë në emra. Vle kur thirëm në emra, adin si... Vec ku mos jena hos diska. Nga ka vetë neve kjo shpester se... Qësh... Një tip pak do fjallë gjermanisht, Larta normal e të në gjuhon, edhe
Por e tham na e na i fjallë, qështu a din më nona, kjo ma këthena, ato a më një ti për mirë, ti shumë mirë po fulli, që sa din nga ka me qëfester, festash nga ka me të më thona. Prej lartës me më sugjuar. Po zonja shurra të thë lartën, a thyrë lartë, a thyrë me na jamër për gdhes? Jo i tham, he, oj ti qik. Lartëa? Unë e mamë, gjithmonë. Gjithmonë mamë. Gjithmonë mamë. Por tash po këthejem pak të diçka tjetër, po ndaljemi, po daljem pak jashtë saj studios, po shkojmë të disa voksa për me vazhdu pak edhe tutje raportin e juve të dyjave, disa mendimet të qytetarve që jemi ndalë specifikisht për zonjën Shuhrat, i kemi marë. Hajde i shojmë bashkë. A ju pëlqen këngëtarja Shyrete e Belut? Po qysh jam ore, po këngëtarja me mira, qëngëtare. Valla, pise ka fillu, se unë jam e vjetër, pise ka fillu me këndu e du shumë. Këngëtarja me mira është në momentalisht në Kosovë. Pasha Rizani dhe u të të botë, se kështu është e hesh me mirë, ditën e mirë, bufshe, të fola i bëni. Me mirë që qika ta. Valla, haj po. Shyrete e Belut është njëherë bajrak i Kosovës. Dërkëngëtarët ma të preferu me gjithë poplët shqiptarë. Të në një vjetë jetë ja kësha dhona saj kantare, veç me jetu hala. Shyrete ka qenë frymëzim për gjeneratët reja më marrë me muzikë. Shyrete Belulli është primadonë e muzikës kosovare, është shumë e adhurume. Nga ka pëlqy para 50 vjetë, e një është tash më parë, së vëtë më përrushu. Kjo është një këngë e saj që ty të pëlqen? Ku, ku se di janë në të ashti të i të parë, zotë. E bia dhe. Se ju pëlqen më shumë? Se e tregon realitetin, e tregon një dashurin mes familjës. Sa, nonës, këngën e nonës. Ka shumë këngëve, po. Gurë për gurëbet ka kënume, për dashni ka kënume, për martesa, për gjitha ka kënume. Me po ashe rritën e kësha qërtuve. A, plesni, plesni, kone ljoj, s'pë të gjenët për t'i kontra e këmë t'ngoj. A, plesni, a, plesni, kush i lachë nuk qëtë për t'y. Ma s'forëgjë nga pilsena e që për kënën plesni e plesni. Të kënë nga e një pita e mesë, sa që këtë fundet e për qënë ma të e për. Gurvejt e dikë në të mitër. Cëla është. Ka shumë kënë të mira. Cëla është një këngë e saj që të pëlqen më shumë? Krejt. Ajo është ka ka, tekstin, kanga, vokali, po është sharmi i saj. Nuk ka punë bukurie, edhe bukurë bëllë, po sharmi si asaj kërkullit. Kënga është hajde nuse reja jeme. Po, mire që e ma përkujtoj kjo. A i këndoni nusen me këngën e Shyrete? A i këndoni nusen me këngën e saj? Për Allahin, kofshin për mi këndu i këndoj. Që sa vite e digjoni Shyretën? Pa vëllohen digjoni për kjusë mëti kërë kone e si zmi që këne ke në katon vetë e kemi ngua dhe gjithë tashtë e përshjeli me. Vëllat që unë e se ma në nëmë për klasën zra shta. Presi e di, presi e është aja. Kërë ka njësë për herë të parë me këndu e gjerë me tani regullë e shëmë. Në digjoni të një penonë, zë që për kafshinë e shënë ka jërë. Unë i kom 70 vjetë, sigurisht pesi ka pillu me këndu. Pej pillimi, pej 78-es. Allah, në dhe jina rritë me ta dhe u plakëm me ta. Valla, jemi rritë me ta dhe u plakëm me ta. Shumë e vërtet. Qka të boni ma shumë për shtypje? Si tani po du mi për qikat. Faleminderit shumë publikut edhe këta që ishin tash prezent. Realisht nuk e kemi hek, besëm që asë njërin prej tyre nuk e kemi hek. Do të gjitha fjallët e tyre kanë qenë këto. Jo me thonë hajtë cilojnë vishtë mirat, masi është natë feste, po të gjitha mendimet i kemi rëndit njëri pas tjetërit. I falenderoj shumë, shumë i falenderoj se në këto fjallë kër i ndëgjon prej publikut, të obligonë edhe ma tepër me punu edhe me ju sjellë diqka të mirë që mos mi shgënyu asë njëherë. Oshtë e fështirë me ju qëndru besnik publikut, po
jam mundu deri tash dhe faleminderit shumë, shumë faleminderit për fjalët që më thanë. Thanë, po dukesh më mirë se çika. Jo, që duke ashtu lidhë. Jo, më se sigurisht ju kom përzin a ikon me çikës. Hajde, në gjledho. Jo, mune, këtë rast nuk gjelozoj, ta mon puna. Mune veç të mishola i kena go. Edhe kur vina në moshën e mamit, mu dokë si mami. Edhe për ndryshe që ka... Sa gjysa, bile. Që ka kisha cik, nështë ta që... Mune shë mamin, sa kërkusë është në punën e vetë. Edhe shumë mirë që e shatë rezultatin te komentet e njerëzve, që din me vleshësu se cilin sen, që ashtu qysh të jemë unu prej fillimit. Sa din do senën është ta na i bojna, thojna hajtë se publikën është ta që ta nuk më ka me vrejtë, ose isha Allah kupton qitë mesaj. Besoj që ajo është knatësia ma e madhe, kur publikën, këtë rasti mamit, e analizën që me thonë punën e saj, edhe është një koment qështu për mesajët që je për mes kongës, edhe ajo më la shumë për shtypje dhe jem shumë krenare për mami normal. Po, ju të dyja? Gjithmonë knatësi, krenari, me ndëgjumë kësi komentet mira. Spalidhje që po i duket ma e mirë se ju, a? Jo. Asë pak spalidhje, heqë, është shumë knatësi. Leorta, në anën tjetër shpesh kanë thonë si kur me qenë vajza e shyretës në pamje, nga jo që njëra se si prezentohështë dhe gjithë shka tjetër. Për mua ajo vetësë është kompliment të i primat, që më krasu me mamin se djetë vetësë mamin që për çka njëtë për bukuri, për dasha mirësi, për pozitivitet që e ka, që kërë më thujmë po duke është si me qenë vajza, e sajo në e marë mënyrën matë mirë të mundshme edhe shumë si kompliment matë. Për çka e bën me qenë një raport i tilë, sepse ndëgjuam një zonjë që tha, po nëse ka me meritu edhe ka me këndu. O shte vërtit. Qka e bën një raport ndoshta të tilë, si që është i yti me Leartën, për me pas ndoshta një knatësi ka shtë madhe mes vetës? Po, Adelin ka shumë faktor për një raport mes nusës edhe vjerës. Po, flasëm për gjithësi, po, unë jam nisën nga jo gjdo herë që shkom pas që fqikat e mi jam i trajtu dikush mirë, se mes me trajtu edhe unë e nusën, se dhe ajo është bje dikuj, plus asaj është nusja e djalit, edhe kështu që uroj me vazhdu gjithmonë kjo raporti jonë që shoshtë, se edhe kjo ka qenë aqë e ofert me neve dhe aqë ka pranun dështa gjdo këshil, gjdo mendim që i kum dhanë, unë jam shumë shumë i njose nga kjo që nuk e merë asë një vendim pa morë edhe një mendim timin, pa morë parasysh qka, ajo vlenë shumë, edhe kështu që e mjaftonë. Po, po, e di, për qëka dhe që kom me pytë, po flasë njëherë me mamin e mandejt e shumim. A keni pasë ndo një mos marveshje najherë prej ditës parë që e një taku, sa do e vogël qofta jo? Valaj, jo. Me Leartën, jo. Jo, dhe i tash, jo. Ska ndodhë me pasë mos marveshje. Nuk besojnë. Jo, nështë besojnë, po sincerisht jo, se... Jo, realisht po, besohet. Ska si të jetë ndryshe. Nuk kemi pas mos marveshje asë njerë, se unë e kuptoj jetën e Leartës, e kuptoj kohën e Leartës. Këtu është raporti i vjerës edhe i nusës që nuk pajtojnë se ka diferent shumë mosha. Dhe me thonë, është një periud shumë e gjatë që nuk e kuptoj njëna tjetërën. Mirë po... Ta shkohë në fundit, të me thonë kohë në fundit, jo, po vitet e fundit, vjerat janë pak ma ndryshe se vjerat kur kanë qenë para 30 vjetë, për shamull. Edhe kështu që e kanë ma letë se cila punon, se cila ka punën e vetë, e kupton, se cila ka biznesin e vetë, edhe për atë arsye nuk e shesë si nuse që me pritë me abonizmet nusja, po do shta nëse ka nevoj edhe mi ndimu, se edhe ajo është me punë, është me fmi, edhe kështu që me nëzi pretë mramje me ardhe me pushu, më bo bashkë krejt, edhe është e pa kuptim të nëse unë e pres me pas një hizmet prej nusës, kur ka punu të nditën, shembol e mora që to. Kështu që raportion mes njeve është shumë i kjartë, shumë i mirë. Dhe riso e dini se cilja vendin, kur duhet që mande i skosit si me qenë ndryshe, është e njëjta gjë edhe me juve vajza grezë duke qenë të pak ma temperamenta. A ndodhë nëherë me përmljede dhe Leartën me qatë rrugë? Jo, jo, e para Leartë është qa që qitë dhe nuk ka mundësi këto kur gjë me bojë nërvaz mas pari edhe asë njëherë nuk kemi diçka, do me thonë unë Leartë në shohë
gjithë si motër, adin kur e shën si kunodve, shkur kërë anaj dorsëm, që e shën me dimi, me na i kështo, adin normal që atëherë e shën ati që shën si avlaut, a për ndryshe, për ditëshmëria jo në është absolut nuk ka asë. Unë po dhe vitë e grisa këtu, mu që kam, ta shti, s'ka njeri perfekt, s'ka njeri pa një diqka, mirë po shkam pëlqen ma shumë të leorta, pëlqen që është, kur kemi me shku me na i nej, me na i dorsëm, adin me qef. Veshët, hesh nuk pritojnë. E shojmë edhe në Instagram, që s'pritojnë hesh. E si nga vjehet, ka qef, nusën me vesh edhe me qitë dikone, me po, taman, me dimi, se trejat po pritojnë mu vesh, Adelin, tash këto, do me thonë, qka janë zakonet, me dimi, me këto gjona, po Leorta e ka qatë mirë që ka qef shumë mu vesh edhe mu më pëlqenë shumë. Po, a ka diçka që nuk të pëlqenë të Leorta, që e din edhe Leorta, po që e ka diçka të vogël që kështë e posë qef me e posë ndryshe? Jo, diqka, po ka njëherë kjo stresohet shumë për fëmi, edhe unë mundona mi thonë që mësu stresohet se... Po, thashe edhe ma heret, se cila na në fillim do këtë pak ma ndryshe, dikur e shë edhe kjo vërë. Pa për mishime, do këtë shumë kjo mos në fillet. E më ndimet, më ndimet ka njëherë se kjo e merë qaq nga të shpirtit, po së cila nonë, normal, po prapë se prapë e lo, dhe i sa vetë, ty shtja mërmenja, bindet edhe kjo për... Në të të vetë, në dalim pjallët mamit, që ma mirë është dëshme marë kështu me qetë, mos mu stresu e që për kur gjo. Qëka të ka stresu ma shumë lartë? Për çka për fëmijë? Në kone e fëmijëve, çka të stresu i ke ma shumë? Po gjithë shka, e që këta të kritikojshin maje vetën qetë, se... Kështu ndodhë? Po, në gjona tjeshta, për shambull, kur kishu me shku dikun me kushtrimen, unë e u stresesha. Ta është ka me pitumë, që në tani ka kone gjumë, mami, hajti këna që për vete, hajti se na nuk e lojna, keq kretë mirë ka më kone. Po, do me thonë, në gjona tjeshta, për dishme, u stresesha, që ta është për shambull, të vajza e shët që jo ma relaksume, dhe ndina shumë ma mirë, po, menej që kur bosh në anë e re, edhe gjenë kë stresi, edhe me ato, kështu që e kum ka lju paks. Dallim prej Leortës, kjo është pak ma ndryshe. Edhe ka shku në Zvicër, djallin e vogël, edhe nona jem. Tha, unë ju më zafë, ashtë ka shku në Zvicër, sa mu i ka pas bini? Një mund. Që është të patë punën kjo me shku në Zvicër, djallin e ka marë, thash jo se ka marë. Qysh me djallin e asrejt të ka lonë. Thash e lonë e ka lonë, thash përshka me do, thash ajtë. Puna e plaka me kipa rasi. Definitivisht që është gjojnë. Ajë nuk kam rritë se një më zaka është kënë zitë. Po qika, që ako ati qka mami që juve ndoshta paka shumë, kjo bohet nervoze juve ju vjerë me kesh. Sepse jënë këto situatat shumë që nonat në njerë konsiderojmë na, që bohet nervoz pa nevoj. Edhe neve pa diskutim në kapë edhe ajo histeria për me kesh. Me t'kallëzo, Adelin, seriosisht nuk është që mami bëhet shumë shpesh nervoz. Nështë ta mësë për më kujtojtë na isem pak ma konkrete që me kallëzo na i rast, po në për njës na pëse bëna unë nervoz prej mamit, ma letë në shta. Se bukë valerë si ti qeli sytë, s'ka lidhje sa planët i kom une, e ku kom e shku une, unë e duna me vetë mami që ka kom e bëne sot. Se veç më vjenë, o jenë gjë, pa vaj që u se bëllë ke flejtë, a unë në shta kom në i farë pljani, po. Haj që hajna bëkë edhe vaj ku me dali kam qëto punë, po mamu në kom me dali me pi kafe. A një dështu e kafe, më pak s'ko lidhe në shta që në njove ku më pljani me dali qatë kafe me pi. Ose me dhëtë me ja dali me ja kry në i punë. Valoj Adelin është e vërtit, po si sa katë më kanë bo. Edhe unë nuk kam faj. Edhe adin cëla është pjesa ma e bukur. Hajtë se përshkoj vetë. Kur e ditë që të shumë shku për ma, se u i vënum të anë. Jo, më e ditë që të mlonë vetë, shfarë. E dhe pjesa tjetër. Ti pike si ma, mirë, më shkoj vetë, se e dinë që du të mi shku për ma, si s'na pje dy ditë ma. Pjesa që qëto mas shumë të mi me thonë jo, më za botë nërvaz. Mami është super e kujtatë shme, në shqem, super, super. Të me thonë, e këti ka me sasi edhe. Na vina na herë bashkë mas punës me njëmësën, kjo. A kini ongër? Njëmësa, vala, mamë, jo, po vonë, ku me ongër? Hajtë, vaj, hajtë, së kur gjësë, hajtë, a që po ta bëjë? E ti përvejti pëspoanë, jo, në kom ongër e kom kiri. E dhe në gjithë keshëm, mamë ti përvejti nuk po haneve, po në thu. Kjo thot, jo, në i kom kryve, që s'ke një orare, që si rrili vetit gotë, nuk kom qa mi ju bo.
Ljums, a ka ndodhë në herë ndoshta me gjeluzu sa do pak ju qikat raportin që e ka me Leartën? Jo, orëtët. Kur asë një herë? Jo, kur. Se të që shpje, ja u ka marë nanën, në adin. Jo, jo, jo. Unë adim se menoj që se këna gjeluzu, që të që shveç me menu, më ndohë këtë shumë absurde. Se nështaj në akun me një mosh madhore, kur u kryu kjo raport, edhe për neve u konë mas pari e kena cilësu si fatë mirë që Leartë ashtë e tilë dhe na kemi raportet mira. Se në shta njëri ka të lifar osti, ka të lifar karakterit njërit, edhe kër e kena po që për shambull Leartë a kalon mirë me mamin, kalon mirë me neve, a ju konë vesh një plus edhe veç e kena dasht ma shumë. E mos flasim për gjeluzi asë njëherë. Vala, ti Adelin, Leartë a mi apish disponimin kushtrimit mas pare, se du, e mamit e babit ma e cërë, shto që që ato nuk i ka, pëse mës me dasht. Edhe unë e besom që në Prishtin bashkjetojmë edhe ndodhë një avë dhe ditë nuk e Leartën, se s'kemi ku. Nështëta mu pa të nkonë, me mu ndëgjohë më telefonë dhe fatë mirësirë që unë e kom punën që këtë dojtë marë pa tjetër të une. Edhe shë për ndryshe, për me shku me najtë së di marallë, nuk po ka mundësi. Për që arallë, cëla ka qenë një mëzë është akshila e parë që ja keni jep Leartës për zonjën Zhyret, si kur Gresa që i ka thonë, mu shoqem ke pasë edhe shoqem e më pasë. Po për zonjën Zhyret, qëka e keni këshilu Leartën? Valaj, së më kujto që ja ku më dhona i këshil, se e kina pranu që shta dhe Gresa në shta si shoqe ma shumë, edhe pak ka shumë, jina njoftë edhe ma herët, edhe së di, nuk është që ku më këshilu, se kjo shumë e kujdeshme vetë, edhe s'ka pas nevoj për këshila e. Ja, ta me tonë që pak eshe edhe raportin që kena na me mamin, për një me e mami është shumë mirë kuptuse, dhe bëndë të mund është me folë gjithë shka, na e herë edhe nësë që kemi e dërnë me ta dhonë me sportivitet për gjizion tjetër. Në është të disponime. Këtë ndryshë shkojnë edhe në është ta dhe Leartë, e ka po qatë vibe, qatë rjedhë dhe ka vazhdu me ato dhe për atë arsye është një energji sinqeresht shumë e mirë me skrejt neve. Realisht, zonja Zhyret, Leartë, a kur është bërë në nuse nuk e ka pas popularitetin edhe famën që e ka tash. A e ke mendu na i herë që keme pas nusën ka qëtë famshme? Jo, bala, Adelin, kur së më ka shku menja, me të kalëzu drejtë. Se, nuk e di, na kemi bo një darësëm normal, si kreqi, bojnë edhe, jemi, më nu, mësmi tregu gjanat, si kur tash, të me thonë pjesa Instagramit e këto gjana, për para jo. Po, se di u bo e famshme edhe kjo, është nashta pak për Leartën, ka qenë pak e fështirë në fillim, se, kur shkon me një familje që është paka shumë ma ftyrë mediatike, ma flitet për to e krejt. E nuk e di, edhe kjo nuk e ka pas ndo shtatë letë, po mu adaptu. Qa me bota është ka qilu të na qashtu, i ka pranu edhe famën edhe krejt, po... Burat e shpisa pju përbalojnë, që ajo me sigur me rëndësi është. Se krejt gratë e famshme. Papi unë tu, obikona ti nuk i banë më përshtypja kje pjesë. Ushtrimi po karantë edhe aj, lume shumë mire kuptanë. Jonë mësu krejt me këtë famën e vajzave dhe grove në shpem. Po shkojmë pak me muzike dhe po këthejemi për me vazhdu bisedën me Florinten në vazhdem. Unë e ty më të kam dashte. Prej së vogli dhe i plesni, së vjen keqe i e. Me më lane jaman, e me maren hajde tjetë. Hajde tjetër një.
pas ma valsinin e zi. Bravo, bravo, Floren, bravo, Bindi. Jemi këty prapë pas muzikës edhe po du me vazhdu pak me Njomzën edhe me Gresën. Po du pak me undalë tek puna, tek aspekti juj, tek ajo për çfarë ju njihni, se realisht ju të dyja nuk jeni shikat e shyretës veç. Po e keni ndërtu një karierë me shumë mundë dhe me përkushtim. Po du fillimisht me ditë qysh për juve ka qenë ndoshta me kriju biznes në Kosovë, se qysh është grot me e pas biznes në Kosovë. Adelinën e punoj qysh e re. Më pas mundësin edhe kam biznesin tem nështë që një kohë bë që dy dekada. Edhe kam fatin që kam një motër si Gresën edhe kam një kratë të djathë, më i me thonë, që më ndimon jërë zakonisht shumë punën. Nuk është e letë, po kur të donë diçka, e donë me shpirt edhe letësohët një farë forme. Për ndryshe, mirë kemi kalu që sa vite bashkë, me Gresën jena nështë amuj me thonë që një 10 vjetë bashkë shtu të ankohën, që ma shumë është pjesë e salonit Gresa. Po Njomza e ceki që shumë e re ka fillu biznesin e saj, edhe nuk u konë letë në atë ku kur ka fillu, se kur e ka hap Njomza biznesin, unë jem konë 18 vjetë. Edhe hapat e partë të mija të jenë konë kur kam shku në është ta me indimu veç e motra në sezon, kur ka pas ma te për njerës, edhe u bu një kohë që ajo rutinë, që ajo tradit, edhe e pash që është mundësia përveç si motër, po edhe me pas punë temë në ato, edhe unë jam shumë falëndëru se që falë Njomzës edhe unë sot e bëj një punë që më pëlqenë shumë, edhe kalojna për një me te për mirë. Do me thonë, jena për njona tjetërën, nërma Njomza është motorri gjithë shkoj e aty, po unë jam ajo që pak i një mëj me shty edhe ma shumë. Nëse nalët, ka dalë që zë bënë munojnë. Se që jo munoj Njomza nuk nalët asë njëherë, po për një me është shumë ndjenje mirë, edhe deri tash kemi funksionu te për mirë, edhe besoj që kemi funksionu gjithë mirë. Sigurisht, dërisa keni punu një kohë ka gjotë, na e dim që pa diskutim ju ka e cëmirë dhe keni gjithë gjutë për bashkët. Por, po këthejem prap të ka jo ndështa, cilat kanë qenë sfidat më të ndoja me cilat ju jeni përbol, si dy vajza treja që po bojmë biznesën Kosovë? Me të regu drejten, une nuk mëj me konsideru vetën njëtë si Njomza, se nuk u konë që ashto, kjo bo viteve të fundit, kur unë kom hi fuqeshëm aty dhe tash kom edhe brendët mija, e tash mëj me folët pak ma ndryshë se ju kom qasë biznesit pak ma seriosisht, se gjithmonë nuk konë, do me thonë, ajo si një shpi që ti e ndimon dikon, e me kry pun, e pa e ditë për një moment që ko gjako këtu kry pun. E kështu që nuk mëj me thonë që ka pas në e vështërsi shumë të madhe, normal për kushtimi për punën nuk ndalë as njëherë, po që ka e konë vrejtë e Njomza një sen që për diri sa e bën një pun me te për pasion, definitivisht nuk ka diçka që e nalë, normal ka diçka rrugës që është e pa mundën me konë gjithë qka perfekt, po jo diçka që me pas të lashët madhe. Njom, qka si pas teje e bërit nështëta me qenë një rruka që sukseshme? Besoj mundi im, e dyta imazhi i mamit. Gjithmonë e kom pas ato qika shyretet edhe sëtë. Do me thonë nuk thonjë të Njomza, po të qika shyretet. Unë e thashtë, për mu nuk jeni për qika të shyretet, se unë e di qa geni punu. Unë e përdu më ndërlidhë qëto, se ka njëherë njëri për vetë nuk është që din me folë, edhe me të kalëzun është ta shumë konkretisht qika e ka një mu. Unë e po folin është ta si motër, po po folin si klientët që jëmë të Njomza. Besoj që sekreti kryesor i jetë gjatësis karierës Njomzës është dashnia që i ka për profesionin e vetë. Unë e prej që e maj Njomzën men, ka qenë e apasionume mas
mas punës të vetë, nuk e ke një kur të thonë një mlodhë, edhe nëse u lodhë një mëzë nuk e ke po, nuk të kalon me vrejtë, në shtatje një na i herke që kjo ka qenë e lodhën, ke shku ma vonë, nëse në shtaj ke po që jetu e munu, një mëzë aprape ka përhu pa to dhe jo veç me mu, po e ka me krejt klientët që të qasje. Edhe normalisht që klientela me ko fitohet në këtë aspekt, besoj. Êshtë ajo pritja, stjelja, edhe në fond se që është dokësh, normalisht, po më besoj që ato e ka si qelës të suksesit një omza. Zunja Shureta, ke qenë dë njerë kunder të bërit biznes të tjilë fillimisht një omza më pas më bashku rrugës edhe gresa? Pala, Adelin, me të kalë zudrejt një omza shumë e re, ka fillu, në konë pa e përfundu shkollën e mesme, do me thonë shkoj ke veç verës. Shkova unë për veti mu regullu temeli, që në përshëndes në emën të një omëzës, edhe erdhë kjo me mu, se kjo prej qefit me pa melin, se si disha unë që i ka qatë shumë, jo që si disha, se nuk e kisha marrë ato shumë seriosisht, e pat lyni nusët ko i shive, një grue, kjo e vogël u konë, një ka na gjeqë, kur se harroj. Prit, kur erdhë, ku me të mëjnë, omëza kjo kishku me lyja ato, me ndreqë. Aja se ka prej qefin, kur ka hi, ajo në borru, konë për jashtë. Kur ka hi në borë, që aty e kumë po adi që kjo shumë e vogël u konë, zdisa i ka pas në ashta asë 10 vjetë, muj me thonë, jo ma tepër. Ajde thash kjo që i ka pas qef me ly, po të shikallon ajo, me ly njomza, me njyrt portokalt, me sy, me buzë, me qështja ka morë menja. Po, drejt me të kalzu, a ke pa për para gjithë u konë me kry fakultetin, me kry një shkollë, diqka, po. Drejt me thonë, të isha me një mëza skryve fakultet, njëherë me kry fakultetin, anë i me marë punë. Mas nejmu për kushum biznes. Po, une nuk e kumë vrejt në ashta që kjo pasion e ka pasat punë, dhe dikur e lash, dhe kësha ditë që bëhet e sukseshme, dhe që donë punën që atë shumë, si kësha thonë asë njëherë, për e kësha ndimu, po gjithë mund të e pengu, ku të ashti përshkoj, ishti me verës, ku, pëse përshkoj, po... Me që ta tja ke kësi pastaj, me përkraje. Po, ja, pa tjetër, po dhe Gresa, kujni mu që ta si familje, hajtë ndimojmë se ka shumë punë verës, e mi sistemu gratës, pedin t'i puna grave, që është e jo terminet, e jo... Edhe Gresa është pak ma... Ma e... Du me thonë ma e rep, po ma e prerë është kështu. Një mëzo shumë e butë. Edhe jo i prejnë gjonat pak ma ndryshe. Edhe filloj edhe Gresa... Gresa ka... Një fash lirimi, ma ndi edhe për ty. Du me thonë krejt profesion tjetër, ka përfundu shkollën. Ta shoj Gresë. A du të punon edhe ditë, ta shë profesion tonin. Ta shë apo shkon të një mëzo. Ta valaj mamë tha mu po më pëlqen, ta që tu tha shumë regull jam. Ta shë okej, edhe ka fillu edhe kjo, vazhdojme që... Dhe që ja ka vlejt mundi për fundimesht. Po, shiqo Adili, nuk është vështë e këtu, me keqardje në ashta mu i me thonë edhe, nuk është në regull në ashta që... Krejtë rinia po krynë fakultetë edhe shumë pak njerës ka që punojnë profesionin që e kanë kry. Po gjithë mundi kënë tjetër, ku është ana materiale pak ma e mirë. Se tash... Puna e punësimit, po dhjetë që është pak sa e fështirë, kështu që nuk ju, s'kum dashtë me ju përzinë atë kuptimin, e kanë gjithë vetën aty, edhe mirë për ju shkonë, ishala ju shkonë mirë gjithë. Ta që është me rëvd Gresa. Po juftoj me indjek disa deklaratat të vajzave që punojnë në salon të vajzat. Kemi shku dhe ju kemi bo disa pyqja aty, në përgjigjet pishrojmë pikrështash. Me punu me Gresën edhe një omëzën është shumë privilegje madhë, personalisht për mu, pasi që prej ditës parë kur për mardë, ma kam bërë shumë të letë mu ambientu me stafin edhe me klientat. Na si staf jemi shumë pozitive, ndoshta se Gresa dhe një omëza na ka kryu atë komoditet muni si të familjës, si të shpisë. Kisha me thonë që Gresa është pak ma korekte në punë, sepse merët pak ma shumë me neve. Është shumë mirë me punu me to, shkak që ato jënë inspirim për neve. We'll be right back.
sa i përket cila është më e vështirë në komunikim, gresa apo njomza, unë mendoj që gresa. Gresa që vjen me ndriçë thojt, ulët edhe vjen me kërkesa shumë specifike. Dyja te për të mira. Mi doa si mi vro. E në fon, kërkesa në emër krejt stafit është gres njomz, qësh po jetë me rogën e 13? Ti komentoj fillimisht këto që tham vajzat, a ka që e prer je gres në ato që thu, a një vetha vjen me kërkesa, a thëj qështu me mi bu edhe s'ka tjetër. Paj, saj përket këty në thëj e floke këto, këto janë pak të rëndësishme se i përmisan, po në pun mundona, unë ma te përse pun nuk kërkaj aty, kur që, po normal kom qef pak sanët mi pas, ma mi dit pak ma te për detajet, jo më zanë normal e kuptoj komplet se për që ato jo mon aty, mja e këto gajle kësoj, se aty ka që i ka shumë, ka kërkisa të ndryshme normal, edhe një më zanë ka nga rkes bol tjetër komplet punës që bot, e këto detajet mu marë me se cilën normal që bëjon ma te për, nuk e di për një kërkes që e patë në fund. Kjo është kërkesa aty në për vitin 2022. Do me thone, ka një dëshirë, vajzat? Dëshira dhe mundet mjo realizu, nuk është problem, po kur dalin me roga, se nuk janë me roga. Edhe nuk di qysh. Nuk dalin me roga, botë dhe roga, të rëmbejt pa problem. Po, pa tjetër. Unë deshta mi përshëndet krejt qikat e salonit, mundohen shumë e bo një punë të mirë, edhe ne jemi të knaqëna me to shumë. Është knaqësi se kemi qika aty që jënë këgja gjatë, e që të regoj një raport të mirë edhe në punë, edhe raport shoqënorë, se normal kërën gjatë në ambient punës, do më dëshmërisht kime pas biseda dhe jashtë profesionet, edhe normal që ne me një mëzën jemi kënë gjithë mund të hapuna dhe najherë diqka naj njëtër shumë private, nështë ta një mëza i ka ditë mi këshilu, ka ditë me i me adhoni me ne, kështu që për një me është najtësi me pas raport mirë në përgjithsi, po që puna do të minajt gotë shumë, pa martështë të këtë tino. Realisht po, po është si familje, në momentin kër e kalion dështë ta shumicën e ditës ma shumë me to se sa me të shpis, pa diskutim bo në pjesë e familjes. Por kush mund të themi që është klientja ma e mirë që e keni? Qëtot. Qëtot të trijat. Jo, pak hajgare se normal para se klientë e është nana jonë motra ku nata që është si motër. Përgjithsi kalojnë alet me këtu, për kundër fakti që farë punë e kanë, mami edhe me pas në isa në sfolla, për të e na popu shumë mirë, një omë stej për mirë. Edhe që kam bërë përshqipje shumë që kur të zgjedhë, dhe që kam shumë më keshët, adenin ekstrem, veç më keshët edhe s'mu i mu qëtësu, që jeta është botë nërvoz, e pëse po keshë një omë, se si më su kjo me kërku, edhe shumë rralë në erë kur t'lypë, dhe që ka thomë i mamë, ani krejtë në regullë shumë mirë që po lypë diçka ma ndryshe, po shumë më keshët, nuk e di pse, ka qatë qasje. Do me tonë s'ka ndodhë kur mes me të pëlqyë edhe mu fshi edhe me la kryte me u këthy prej pikë zero dhe një anë? Jo, Adelin, se nashta një mëza pido, këtë që ashtonë në mënona, sinqerisht, vetë mi anisë, ose një mëza, hajë se shumë mirë jam, se po du me kushësy, s'paku onë se kërjente. E vlerësoj shumë, Adelin, që në kohën kur mamit edhe engjit, mas shumë të ju duhem na për mi regullu për verës dasma që i kanë gjdo ditë, se është pak punë e lodhshme gjdo ditë mu marë me floke, me grem, edhe engjit edhe mami na kursejnë në qëtë periudhë të verës, edhe ndodhë nuk isha mamin. Ani është bashkë periuda kur edhe këto kanë mas shumë të angazhime. Po, edhe najherë kur është tepër e latë, të të njëmë zbre, a kësha mujtë më ardhë një qikë, veç pak, te jo, hecë se hecë. Oj, mamë, po hajtë. Nështë ta njëmë za ketë pun t'i lenë me ndryqë mamin, a realisht nuk është qashtë. Në kurse njërë zakonisht shumë. Jo, jenë ketë, pëse unë jam nana e kësaj edhe me me marë mu, me më qitë parenë, dhe s'ka ndodhë asë njëherë. Inge i ka ndodhë, më falë ma, ka ndodhë regullu vezën, a i ka botë tegë. Një të qatë që njërë. Ka bësha nëse të të adhosi më dhe, që shë jo më shikë.
Që një sekret, një sekret i juve. Lart, a të ka ndodhë thyna jarë mësme të pëlqy që shtë kanë regullu qikat? Edhe tjesht veç mësë me mbajt në veti kështu. Jo, asë një herë unë e bilekëm diçka sare, një mëza më lynë ose diçka, unë asë nuk e këshyri vetën pas qyre. Unë ja bëj, lartë a po, mirë më loqë kjo është, hajde. Se unë e di se ma mirë ka qëfë një mëza, mu me më pasë, në ashtë ta adhone vetën që kësha lykë, kështë që e di që e më durë sigur ta edhe asë që këshyri në adi sa të shkojnë shpe. E di që atë pjesë. Familjarisht, këtë qikat nga po menoj, qikat, adhe nga. A dhe unë e me këto? E kemi një, jo të keqë, ajo në atë kuptimi në shumë pozitive, se asë njona nuk merë një vendim për kur gjo, me vesh diqka. Po u konsultu me të zeta. Po, po, shku. Kena grupin krejta të shkojnë fotot me veshje me krejtë. Edhe në grupin, dhe na që jemi këto, po e kemi edhe një qikë në Zvicër, e kemi edhe njo në Zvicër, edhe ajo me neve bashkë, Leonora. Leonora Reshani, ato e kemi ka manë mui me thonë bashkë në grupin tonë, mui me konsideru në ashta si qikat e mija. Edha jo, kur kemi diçka, edha jo ndërhyn, munot, edha jo me nabos gjidhje prej atjehet. Kështu që është e mirë kjo, është e mirë se kur janë disa mendime, në fund ka me dalë diçka ma në regull, se vetë në ashta kur merë, do këtë mirë, po kur të qojnë dy sy, është pak ma ndryshe se vetë. Edhe kështu që e kemi që të me thonë, që të farë, se di ndashe keqë, ndashe mirë, po jemi mësu një sen matë vogën, na me diskutu komplet krejtë, me thonë, a jemi krejtë okej, diqka pak ma madhore, diqka ma shumë që s'kemi, su në gjojmë këtu, Leonora jo prej atjetë. Prejtë në ngushtë e njëzës, po prej në është e ofërt me krejtë njëve, dhe dojnë a shumë krejtë në. Do me thonë qenë ka pjesë e familjës. Pjesë e jonë, në është dhe ajo, cilën e dojmë shumë e përshëndesim, Leonora. E për meritoj ka. Po, po, po. Që na bojmë krejtë planin komplet edhe si përfundim mami krejtë e rritë i rëzën komplet edhe si diskuto... Jo, pa që të zanote kanë të të dyja. Një mami dhe një mëza, heqë mësë edhe mami të fojë. Edhe një mëza. Për shambull, unë e kom marrë në mision të ti. Edhe në qona e ngrota, i gjithin a i tesh që ma mërë menja, këshe mirë edhe tash ma përnë hajtë ndreqë. Edhe në kushkoj zakonisht jam e veshtë. Që ke vesh me kru, që i kik edhe komplet, do me thonë ma ndrën veshin. Ska lidhja më pëlqenë mu qaj që ma ka zxedhë kjo në që ta ku me vesh. Edhe kejtë veç ashtu nga bënë rrënë. Po mami, qëfar plan është i prish mami? Mami, kejtë planët e mund shme i prish. Me pak fjallë. Apo shtoj në isen, vajza? Jo, jo, mami munot veç me na po mire, ma mire, këtë që... Kjo me lujtë balancin me njerë. Gre, qëfar plan është i prish mami? Jo, nuk është diçka e mave, po për shambull së pëdi. A dim se këto e kanë letë me full, se këto... Rezultatin final. Jo, unë me muamin në bjerë me kalu koma shumë bashkë. Një omza me Gresin edhe me Leartën, e kanë urarin e punës. Unë me muamin një nga kështë best friends. Nga kemi ndrysh urarin. Edhe si të mësë, nështë adhe profesioni, pri që kom njës me kënu, më ka lidhë ma shumë me muamin, normal. Edhe ta shkjo, u mësu me mu, edhe ma letë nështë ta më thëtë mu se edhe në që kom kosi. Unë është ta që këto dëmë një kursy, po edhe në që këto titëria të jenë zonë, kanë angazhime. Unë një ma ka shpia dhe më thëtë hajtë një gjithëto, hajtë një gjithëto, që shëtseka edhe ma herët. Po tani, qa që ma spjegën mirë, dyqysh, ose adinë me epna e farë oferte, shumë... Le vërdis, shumë e sa, okej, hajde, po dalim bashkë. Hajde mirë, pra, po indroj planet e mija. Lartë, nështëta, me cilën prej qikave mundem me thonë që e pak ma e lëvë në aspektin emocional, që e që i zamrën ma shumë e fjallë të tjera? Kështu, për fatë, me të vërtet me trijat, jëmë shumë e lidhën emocionalisht, po, ndështë ta varët edhe prej situatës, për shumë, nëse qëllojnë salën të njomëza, dhe më do të diqka, ose marë një lajmë ose diqka, e diskutoj atë për atë me njomëzën, ose nëse jam të shpia me engjin, me grisën, kështu që me trijat, po më varët prej situatës e ku jam, me cilën e ka ma ofër, ose, a nëse nuk e ka ma asë, jam në shkuj në grobë direkt, kështu që shkuj me gjitha për një. Se dy që po lida të krejt, po Leorta i ka reagimet ti për të mira, se i ka shumë i përjetën. Edhe më shumë mullë kur vjen, kena me diskutu në ajsa, hajde, hajde, e folim që ta. Në gjithë ka përjetën këtë të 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 të
Lart, qysh po shkon biznesi, qysh po shkon puna, qysh... Ndështa u bo kohë, po sa mund të themi që ja ke marrë dorën kështu totalisht me drejtu edhe me u dheqë edhe me u bo ndështa edhe e prerë në rastet saktu me si gresa. Mirë, tash se në djetorve që e më bo 4 vite që e kemi hapë edhe një biznesin tonë, po mirë, normal me kalimin e kohës mësosh gjithë shka. Unë ndështa nuk jo me dashtu atë që e preme se gresa, se i kam edhe pjesëtar tjerë punës në cilët të mdihmojnë atë pjesë. Po mirë, më besoj se si që për shdo biznes, këj vit edhe a i kalumi ka qenë pak ma i vështirë në krasi me vitet të tjera, po dita ditës për shumë që po lehtësohet pak edhe po kemi ma shumë shpresë të kalujem këtë situatë. Edhe në kohë svidë, edhe në kohë pandemije, themi të drejtën, ju ishit në qendër të vëmendjes. Qka e bonin me qenë këj fakt ka që i vërtet, ndoshta me qenë një prej vendeve ku adresohen shumica e vajzave, shumica e nuseve për me buzë gjithje? Në ato e kam si fat, po pik të parë kisha pas dëshirë me falenderu mamin sa për ato, se na edhe në kratë mamin, si që shta edhe njomza, mu më njojnë si qika shuretit, mu më njojnë si reja shuretës, kështë që kur vinë të unë atojnë, po shkojna me blefë fustan të reja shuretës. Gjithë që është gjena, se kur veshët shurete, e një gje, qika, të leharta, normal që edhe na gjena. Kështë që me ato njëse në vëndina jash zakonisht mirë, se para sëhër vinë, vinë me një farë respekti, me një farë pozitiviteti, me një farë admirimi që e kanë ndaj familjes në cilën jam dhe ndaj meje, kështë që është përgjësi edhe knaci njëtë në kohë. Sigurisht përgjësia është mbi gjitha kur e gëzën një respekt ka qëtë madhë, por qika, që është pja delëne, ju të dyja, me mbajt zonjën shuhrat gjithmonë ka që në formë, ka që fresh, sepse për këto realisht komentohet krahas muzikës, qatë që aty? Qëta le arta, po shkoj se veshët shuretja aty, po shkoj se lyët shuretit, duket bukur shuretit. Adeline, mami është vete bukur, shumë pak punoj me këta. U ka në të keqoj, Adeline, s'ka punoj. Kua, ma ti e pak ma e veçan. Mami kujdeset shumë për vetën e vetë. I ka ato ushqimin e regullt, nuk kanë gjithë shka. Edhe të one besom që nuk bëjt diçka, që ka zbëjt e tjertë. Që nështa shumë bëjt e tjertë se të mami, po se di, shala i gojna dhe nga që shtë... Që ka thonaj, që shukon jo, që ka shku vlau të motra me nejtë, që pa thot kjo, ma shumë bëjt për tjertë, në të kuptimin, punën të aman me bo korekcin e saj me të regu, edhe shkon vlau të motra edhe rrinë 2-3 ditë, edhe e motra ditën e pari qëtë. Ti që ka ma mirë, 2-3-4 dit tjera, ma, qka ka qilu, qka ka hongër për veti edhe vlaut, ajto na i thot, oj mutra, ajtë përbanëm si të huje një, që të pak ma mirë me hongër. Po, jo, nashta një mëza mirë e ka që shumica menojnë që një mëza më kushton rëndësi shumë, është të vërtit që kushton rëndësi së kurset, po une nuk jam shumë vezvese në atë kuptimin, me lodhë një mëzër mi thonë, vëmë që shto, e denë kjo që ka duhet edhe se ka më në shumë atë problem, e për me majtë në Adeline është e vërtet që kone fundit, ka qarkullu të në për portale, në për Instagram, gjithë koni reklame jemja e qajit, që une nuk e kom përdorat qaj, mirë po e kanë shfrytzu imazhin tem, për qëllime tyne komerciale, përfituse, qysh me thonë. Njerës të cilët e kanë bo dhe po e bojnë këtë vepër, sigurisht se kanë mu penalizu një ditë. Mirë po mu vjen keq pe njerësve se më shkruin shumë në Instagram, a është e vërtet që i e do pësuone. A më heku me ditë qëfar peshe. E vërtet peshe ke hek, sepse nëse bësha një krasim mes videoklipeve, ta shdukesh këgja më dëpë? Oshtë të vërtet që vitet e fundit është ta që 2 vjetë, më i me thonë gradualisht, mirë po jo me asë një qaj, po unë e falenderojnë këtë rast edhe jam shumë mirë njohë se nutricistit i lirë Konjushës, i cilim ka këshilu edhe mje pëshila, jo më dëpësu, po me majtë organizmin shëndetshëm, me hek në ashtë thonë yndyrnat e këqia e gjona tjera që me pas një organizm mas parit shëndetshëm, ma ndeje dhe me pa mundok ma let edhe peshen mës me mbajt e krejt.
edhe dashta me thonë që po e shfrytëzoj rastin, faleminderit me si radhë, ky muhabet, më u thon njerëzve që mos besoni në për reklama që ka kanë bë fake me imazhin tim. Se kur farë qaj nuk më përdorë për më dopsu. Më konë letë më dopsu me qaj, krejt ishin dopsu. Si shko në kërkush me pesh, ma shumë se sa që ishtë dosh me pojtë. Ashtu, ndoshta ka dhe qaj efektin e vetë, edhe vlerën e vetë, mirë po me hek pesh me qaj, jo. Pikrisht të unë që po shfrytëzoj një imazhin tim me reklam. Ke provu me i kontaktu, ndoshta me i penalizu, me i padit për një gjotë tim? Pa tjetër, se kanë mu penalizu. Forma qysh, aty kemi na qysh do t'i penalizojmë, pa tjetër, se nuk është në regull me... Jo, as pak nuk është në regull për fundimesh. Po, do me thonë me ta shfrytëzu i imazhin tanë për qëllimet veta. Mu vjen keq edhe për njerëzve se më shkrujnë, është e vërtet bre që ki piqët qaj, jo bre s'kun pi kur gjo, kur farqaj. Reklama që bëhet reklam, bëhet ndryshën, format ndryshë. Aty e kanë marrë një fotografit e me pej klipit, pej kongës, edhe e kanë qitë qajnë. Ajo, njëri veç pak më nalë dhe me logiku e shetë që nuk është ajo reklam. Ose veç pak me i ditë regullat e ligjën e... Veç pak me i ditë regullat që është puna e reklames, mujnë me ditë a është asë është. Po mundohë nga kush pëm pyjtë me ju të regu që nuk është e vërtet, mirë po atat cilet po abuzojnë me këtë punë, sigurisht se kanë më penalizohë. Sigurisht e shfrytëzojnë imazhin edhe gjithë shka tjetët, për shka dhe themi vazhdimisht nuk është në regull asë njerë me vepru kështu. Larta, po nalim edhe tek një pytje e fundit, para se mundohet tek një pytje për të gjithë, pytje të radhës për të gjitha që është... E ki plan me vazhdu njëherë veç me biznes, apo mundem me të po adhe në muzikë? Mendoj që muzika ka me qenë dhe do t'ja gjithë mën pjesë e imja, po këtë vite kisha dhe lindjën e vajzës, pas taj drejt e kishim sezonën, biznes e fokusum, po besoj që së shpejtit do t'vjet në dhe diqka e rria. Krejt në ka qitë pejranit. Krejt pejranit, krejt pejranit. Me qëtë pas ke plan me realizu diqka, ha? Shpresoj. Hajde, menzi po presim edhe me po. Une i kom përgatit disa pytjet shpejta edhe pres përgjigjet të shpejta. Në me thonë, une e bëj një pytje edhe ju bashkarisht keni me thoni emër që ju me ndoni që është personin në fjall për pytjen për kotëse. Okej? Pytja por është cila nga ju hargjën më shumë? Njomza. Oj, njomës nuk më ljana së me kry. Njomëza ka që shumë argjona. Nuk e di. Nese për dëshë, dhe risa krejt me një fjallëken. Cile nga ju është më kursimtarja? Gresa. Gresa. Po ma kopratja? Si jemi balat. Jo, asë. Pe qas njëna, dorë shlir krejta. Cile a dojnë ushqimin më shumë? Inge. Zgjedh ma shumë, zgjedh ma shumë. Me dashtë të dojmë krejt, valla. Po kush hanë ma shumë atër? Krejt, valla. Krejt familja, jemi me rak në shqimë. Veq i po du të mënojnë. Veq me dojnë vete. Cila prej juve harron ma shumë? Une. Edhe une kohë të fundit. Cila është më e dashur me njerëzit e tjerë? Mami. Mami. Krejt një zëri. Cila që është ma shumë edhe nuk din me unohollë? Njomza. Kur ti tekët? Cila din Barceleta ma shumë? Gresa. Po di edhe Gresa, nështë apo unë me momin ma shumë diqka. Cila vëzit ma mirë? Inge Njomza. Ljorta, Ljorta. Ljorta, është përgjani fa shumë a hiri. Ljorta. Vozit shpejt, Inge vozit shpejt, Gresa, edhe Ljorta, kërta se kjo mo. Unë e zërë që vozit shpejt, unë e vozit i kato, me regula vozit. Edhe sartë dolim që vozit i pak ma shpejt, gjithë është i aljeni. A e dirë sa du të me lën kjeri për para ljarë? Moj potekë ja pronë nga kontranoj. Mu ma vënë ma miru ju pju henë nge pejtë. Pasqyrë mëj pasqyrë, cila është mëjë bukur? Mami. Mami. Ja, ja, ja. Që për mu janë krejt mira. Krejt janë të mira, tash. Ajde, se së cila ma e mirë se tjetra, mëlla. Cila të ma shumë gjutë huja? Njarta dhe Gresa. Njarta dhe Gresa. Pasta. Të trija të din, të trija të din, njomza, pak ma pak, une shumë pak. Cila ka ma shumë pare? Mami. Ta shë kemi një loj,
të cilën po du me e bo me juve, por realisht të më duhet me shku me i marrë disa numra, sepse në bazë të këtyre numrave... Qa do me bo, Adeline? Qa do me bo? Po dojna me e lujt pak, Engji. Tu keni me zhjetë ka një numër, edhe prej numrit që zhjevni, e keni edhe lojën që ka me juro. A, okej. Hajde. Bendim duenin këtë lojë. Vesh një muzikë rock and roll. Kështë po fëtojnë a pare qëtu. Pare nuk ka, po të siguraj. Kamë një qashtë? Hajde. Gjashtë. Kris, ama, njomës ama numrin, se një loj keni me boju të dyja bashkë. Duke qenë se dhe punoni bashkë edhe krejt bashkë. A, që të shtot a edhe? Shtot. Shtot. E që e shtot pra. Prape, pas në aksë. Një muzikë rock and roll më duhet për lojën. Jo me defa, s'ka të bëj me defa, Valon. Vesh t'i esh një instrumental. Cili numër? Tre. Aaa, pikrështi pas keme në valzu e bara. Qa me bo? Një valzim me muzikë rock and roll. Kumre. Hajde, Gris! Katër. Qa bre? Rjedhimisht, njëmë dhe dashur. Po. Keni me këndu një kongë me dem. Me që dhe një instrumentar. Kërmar të lorta. Numar t'u lërta i këmë shu pat dhe. A i këmë shu kërru? Hajde, okej, hajde, pra. Këna në qatë kongë që i këni kënu kërru marë t'u lërta. Hajde. Jo, për këmë nga vësh, hajde nusë. Hajde, na po kënoj na, këqër një shoqe, jo bëni defi. Hajde. Tre, katër. Këqër një shoqe, qka ka rritu nana i e o. Këqër një shoqe, qka ka rritu nana o. Te për njëtë. Vash të grisë, pra. Ajë të bëllë. A u krysë në e? Lidhës pas kërë Adelin. Ljartës. Gjashtë. Tri rana të ma që sharake që i këtë thonë gjatë kësi viti. Tri rana, unë nuk kem që raj. Realisht nuk kem që raj, po të ka një erë dhe në zinë në ngosh. Po, shtë vërtet, nashta kësi momente ma fane, kër jena nashta në komunikacion, dhe kom termini nashta të një umëza të Gresa, edhe umë të rëtë Gresa. E lartë ka jetë që, veç edhe për 5 minuta, në fakt nashta unë jo metë në kolonë, ku me ditë kur ecë. Nashta që ato se na i rangë, kështu të s'po di. Do me thonë se rana është simpatike. Po, ma fani kështu. Zunja Shuret, numri 7, ha? 7, po. Ljuma jo motra që ka. A ma ki me këndu jo me instrumental të vetën? Po, me qka? Djemë të na jakin një instrumental të saktumë. Edhe ti këndon, ku e mikrofoni, Valon? Lërend, mikrofoni? E ka qitë me shqitë gërendi, a këthe ma Lërend mikrofonin? Hajde. Palim birit shumë. Do me thonë, kjo është që sharake, anë, apë dim që kjo nuk është e vërtet. Po, anë, dhe hajtë eksyri, një instrumental, mush me për cilë e me qitë në vina, i që është bënja. Motra që ka, e që njëtën me se vda. Ju shkondite, tu i pi kafe, tu i balafe, tu i pi kafe. Ljum ajo, motra që ka, e që njëtën me se vda.
bollate, turpi kafe. Për fundimisht, unë krejt në fund dhe doja ndështa një urem prej se cilës prej juve me pas për këtë vetë, duke qenë se në ardhëm dherin në fund, kjo ishte edhe loja e fundit për sët, ishte knaci edhe qef shumë, shumë, shumë i matë për fundimisht me ju pas në studio, për para se ndojmi cili është urimi juj për këtë vetë. Adelin, falem dherit, patëm knaci në dhe na, unë djemë shumë mirë, kalum shumë mirë, dhe uroj që ky vit të shkoj mirë e marë për të gjithë. Unë i përshëndes të gjithë publikun tim, adhurus të kongëve të mija, gjithë shqiptarët, ku do që janë. Ju uroj vitin e ri të kenë shëndet dhe harmoni e dashurin e familjet e tyre. Inshallah, sidomos dashuria dhe harmonia është kryesorja me pas e cila është pi. Po ju, vajza, qëfar do t'ju uronit të gjithë atyre që po na shikojnë, po edhe vitës për vitin 2022, pse ju? Shëndet, lumëturi, harmoni, suksese. Kalim dherit edhe njerë Adelina për ftesën, kalim jash zakonisht mirë, edhe onë për vitin 2022, gjithë dhe ju eroj spari shëndet, pas taj gjithë atjera të vinë, edhe kësha pas dëshirëmi për shëndet edhe dy qika tona atjera që i kena të shpis, Elira edhe Njolina, cilat jenë bashkë me neve në studio. I kena të më rapa, të ju përcjelasht edhe tu, kujdes me dhe saje. Gris. Adelin, për neve ishte shumë knaci, falem derit shumë. Uroj që viti 2022 të jetë i mbarë për gjithë, të kenë shëndet dhe shumë suksese. Adelin, mu mi më rënë krejtë fjallë. Qështë kur jema e vogla. Qështë kur jema e vogla e pesta me rënë. Edhe unë uroj krejtë shikuzve gjithat mirat, shëndet, suksese. Edhe ishala është një viti mirë edhe i mbarë. Ishala ka shëndet për gjithë, une nuk përdu me julëshu. Faleminderit, jemi kënaq, Adelina. Edhe unë nuk kënaqa shumë përfundimisht. Diçka ju të dyja, që të qëtë një sheqer prej gojës sa herë që kënojnë. Faleminderit. Pe kënojmë në shta kongën e fundi që ka dojnë, që i kemi bashkë me mamin. Një strof. Da, dhe po, vesh një strof, pe kënojmë bashkë. Hajde, një strof. Një strof. Da desën të do të dalë, po më preqrosh mija. Da desën të do të dalë, po më pretë shoqnia. Haj se unë e di këtë loj, kështu e dorinia. Haj se unë e di këtë loj, kështu e dorinia. O, me shoqni, e bukur është nata. Hajde, hajde se këto pun, i di njërë dada. O, me shoqni, e bukur është nata. Hajde, hajde se këto pun, i di mirë dada. Faleminderit shumë, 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 shumë faleminderit. Shumë e shkurt. Shumë e shkurt. Në këtë formë, me muzikën e juj, po e përfundojmë këtë bisedë dhe ju falenderoj shumë që keni qenë edhe njerë pjesë e emisionit, ishte knaqësi e madhe, aqë më tjepër që po e përmbylli me muzikë edhe me festë. Faleminderit. Takohemi në raste të tjera gëzime, po shpresoj shumë. Faleminderit. Dashur miq, pas këtyre urimeve që i patëm në studio, po shkojmë dhe po shohim se çfarë qytetarët presin për vitin 2022. Ka pritni nga viti 2022. Qa kime prit që është si si vje. Kemi zgjidhja e Albin Kurtit kryeministër edhe me vazhdu pra me qenë kryeministër. Për ty kjo ka me mbetë kujtje? Po, me siguri. Mesë normal, ato familjarë janë tjera. Mirë po ato përgjithme, po, vjosa Mitrovicës. Po na kryetare kur ma atë mirë s'kemi pas. Atë nuk kemi me pas. Edhe ma inteligente, edhe ma edishme, edhe kretë mirë ati ka. Po përbes. Ishola drejtuëm, ishola përnuj me dejsi, ishola i lëmë rënë të dëllëvirët. Qysh për doket që kam përnu dhe risët? Kur qysh? Vesh një fjorë, se përmështi me fullë, e kom për i përvë. Dë djertërin i zatet qysh me ikë me dëalë, Gjermënije, në Amerikë, me shkuë, vesh me lëshuë Kosovë, a Kosovë atë tonë atë mirë, të avit vesh punë, me hajni shtetit mërë. Allahi, gjitha dëshijat i kom të cunë në jetë. Kërë që shala kështu vazhdojnë. Cili është kujtimi maj mirë për këtë vetë? Kujtimi maj mirë për këtë vetë martesa e vajzës.
muslimani, se maj vetin edhe aj kushin në gjemi, e ku maj që du me të rejt, kurse kena dit. E o gjallarë po folim për neve nuk ko, për neve ur bajrami mali, vogil, edhe kjena edhe na vetin edhe i muslimanbe. Cila do t'jem për të shmëritua për këtë vetë, a do t'bohet ma mirë apo diçka? A, me bo ma mirë në 50 vjetë, ku mosh, këtë tonë, jetën vetë 3 vjetë, ku ju më konë në Belgje, ku ki mi e prapë në Kosovë. Une, s'po besoj kur që s'ka me bo mirë në Kosovë, qështu ka me vardru. Që të qka i preto ma herët që të edhe tash, që ta gjenë janë? Cili do tjetë kujtimi ma i bukur për këtë vetë? Ty be asë një shajt mirë se këm posë. Asë një. Ma bo ma mirë, se qdo shprese shqiptarit. Cili është kujtimi ma i bukur për këtë vetë? Për këtë vetë që morën për shemi vizitu familje. Edhe viti e 2021 u po një mirë përveç koronas. Tjera të në konë gjithë shka mirë. Cili është kujtimi ma i mirë që ju kam bejt prej këti viti, që kom ju mbejt në mandja? Fejesa vojzës. Është kujtimi ma i mirë. Ka sanat mira. Si do t'a kujtaj? Her mirë, her ke zemër. Cili është kujtimi ma i mirë që kom e të mbejt? Kujtimi ma i mirë që e kena bo ndryshimin, edhe presi me padurim, e me knasi, e me gzime, ishala, kalon gjithë qështo. Nga viti 2022, presëm spori, zdo gjo matë mirë, se në vitin që kaloj, shijet që sfarë gjendje jemi, varfria, punësia, shëndetësia, arsimit, gjitha ku kem betë, më splosëm për pensioner në çfarë gjendje dhe ata ku janë me ndihmë sociale, është një jetë shumë e vështirë, por presim zë gjë më të mirë. Po, mos e s'na nguci Covidi, mirë jemi, çka kujtim. Më thon shëndeti i mirë. Shëndeti i mirë. Oh, çe po hiçë çka pandemi se boll, më 2 vjet u kanë ne inshallah. Vazhdoni jeta si përpara. Cili është kujtimi më i bukur për këtë vit? Orde, është i bukur është tan. Edhe i uroj na shëndet dhe gjithë mirë të soj botës. Po do të presim gjithë gjatë mirë, mendoj që do të përmirësohet edhe gjendja ekonomike, edhe pulsimi i njerëzve, të cilët deri tashti ka qenë gjendje të keqe, edhe me udhëheqjen e Albin Kurtit, besoj që çdo gjë do të jetë në rregull dhe të mirë. Po kujtimi më i mirë për këtë vit, cili do të jetë për ty? Për mi kujtimi më i mirë që në kryesinë e Kosovës ka vit Albin Kurti. Kujtimi më i mirë në këtë vit 2021 është zgjedhja e kryetorit për parim Roma, arkitekti me famë botërore që edhe kryeqendrën tonë në Prishtinën do të bënë një kryeqendër me renomë ndërkombëtare. Valla, kemi kujtimet. Po ne si pensionerët kemi një jetë përditshme, kështu që s'kemi, nuk kam diçka të posaçme që muj me nda, për shembull, kujtohen përveç momenteve të festimeve të nipave të mi, të shkollimit të tyre, të ditëlindjeve të tyre, atë janë ardhmëria e sotit, faktikisht. Kam shumë kujtime të bukura. Çdo vit për mu përsëritet, kështu që s'po di çka më thon, çka presim. Presim si gjithë shqiptarë tjerë. Po cili është kujtimi më i bukur që do të kam bëjt mbanje për këtë vetë? Ardhe Albin Kurti në pushtet. Çka pritni nga viti 2022? Presim shumë më mirë se çfarë. Cili është kujtimi më i bukur për këtë vetë? Ky virus na që po largohet. Shumë shumë sukses dhe progres për qytetin krasë me qytetin që kemi. Po kujtimi më i bukur për këtë vetë cili do të jetë? Lirimi masave, shëndeti më i madh i personave që ka qenë në krasim me vitin e parë, stres më pak, punë më shumë. Kujtimi po kur më kanë ardhur fëmijët nga jashtë. A kanë ardhur edhe kësaj rrade dimrit? Jo, dimrit jo. Nisaj sikur nga ky vit. Pse besoj se ka pas dalë ndryshim, mirë është këtë ndryshimi, por unë nuk po shoh dalë perspektivë diçka për Kosovën apo rreth Kosovës. Cili është kujtimi më i bukur i këtij viti, që kam të mbajtë në mendje? Kujtimi më i mirë që kam shëtuar nga Covidi. Shpresoj rrosin të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës se uroj vitin e ri 2022 shëndet zot mirë. Të mirat më të mirat
edhe inshallah na prin shëndeti, na prin bereqeti, na prin lumturia edhe ditë më të mira prej vitit 2001. Po, cili është kujtimi më i bukur për këtë vit që do të mbetet në mendje? Shikues të nderuar, ne do të përfundojmë këtë edicion me muzikë, por para se të ndohemi, dua të them edhe unë diçka. Sigurisht, sot përfundon ky vit i cili ndoshta për diko ka qenë viti më i mirë në jetë. Dhe uroj shumë që kjo të vlej për një pjesë të madhe tuajën. Mirë, po për diko tjetër ky vit mund të ketë qenë një vit jo i lehtë, një vit me sfida dhe humbje. Krejt ajo çfarë dua të them nga shpirti është që ta shijoni jetën në çdo sekond, t'i duani dhe t'i vlerësoni njerëzit e zemrës, t'u duroni sa më shumë dashuri, sepse si që kemi kuptuar, jeta është shumë e shkurtër. Gëzuar të gjithë juve vitin 2022 e paqe shumë shëndet e dashni. Ne këtë edicion sigurisht do ta përfundojmë me Florentin, Valonin, Mirin dhe Lindin dhe muzikën e tyre, duke ju falendëruar shumë djem që keni qëndruar me neve gjatë gjithë kësaj mbrëmje festive. Ishte kënaqësimi u pas në studio. Gëzuar edhe një herë, ju dua, takohemi në janar. Kur ka në mblu kësve nazë, siru në zëmbal, dalu e pa ke idë ma siru të kam zëmbera. Kur ka në ti rrugësime, më të shëndet, mi faljetës ka shkëzime, jeda shnia dhe ty marak, parak, ku i shpet, e më kmanën zemrën e qen. Dashurin që kam për ty, e nuk e ndroj për ta dësi. E ky marak, marak, ku i shpet, nuk kmanën zemrën e qen. Dashurin që kam për ty, e nuk ndroj për ta dësi. Unë e di qëfar ke në zemë, ta thona të si.
shpalla që kam në dorë, që besa tjallë është dimërore. Je kam fri se po e ka fshove, ta dhe ndam bino. Një kja molla që kam në dorë, që besa tjallë është dimërore. Je kam fri se po e ka fshove, ta dhe ndam bino. Gjithë në qeshinë.